Mirë mëngjes. Po si jeni zgjuar? Mirë, shumë mirë jemi zgjuar. Ju urojmë mirë mëngjes të gjithë atyre që janë duke na ndjekur tashmë. Shpresoj ta keni pirë atë kafën e mëngjesit, shpresoj që ta keni marrë atë ritmin e ditës tashmë. Të gjithëve dhe juve i bashngjitem këtij urimit të rej. Nuk mund të them asgjë tjetër përveç se shpresoj të keni pirë kafën e mëngjesit, se unë personalisht po spija kafën në mëngjes, flas gabim. Ata e pinë kafën sa nis zgjomë, më thënë, tani janë aty te Chelsea. E kanë kështu kafe të madhe. E po. Kafe madhe. Zgjatë 2 orë. E pra që të zgjasin 3 orë, më sakt se. Po, ai zgjasim edhe ne. Po të paktën të pinë duan kënë parë. Po, ajo blanka parë është më një herë hop hap syt. Dhe u ka filluar po bën një lloj diferencë tani që e pi kafen pa sheqer fare. O, sa mirë. Unë jam si presidenti, se jam sheqer vetë. Je sheqer vetë, po. Jam dakord. Se tash ku kam dëgjuar këtë që e pi pa sheqer. Edhe unë e pi kapucinon pa sheqer, po ka një sheqer të bollshëm vetë. Kapucinon pa sheqer. Kapucino po, se... Jo, se dikur e pia me dy sheqer edhe kapucinon. Ua. Po ti pas ke pirë sherbet, nuk e pirë kapucino. Sa e sheqerin ti më mirë dhe ishe në regull. Themi ne me kry sheqeri në Shqipëria. Kuptom, i pi gjitha Romina. Va, va, va. Pa sheqer edhe sheqerojmë me pak kafe. Po. Ose me pak vaj ulliri më, e disa shkon. Sheqer me vaj ulliri. E mo, dhe buk. Ai, ai dhe me të pikuar pak kështu sipër. Ja, ja brezi. Brezi. Bora, më pëlqen shumë varte jote. Por, do ta fusim këtu brenda. Është fantastike, shumë e bukur, por që ja që nuk e kuptove vetë. Ja, direkt se nuk më punon telefoni për Ska jo që këtë ti e di, ke kratë e ngrota. Faleminderit. Ke një të majtë dhe një të djatë këtu. Jo, jam shumë e fatë për dy ëngjët e mi mbrojtës. Wow, Bora's Angels. Dje, vajza. Dita dje? Mirë, shumë. Ti pyetë sot që ka ardhur, kështu ka ardhur, është sa me shpet ka ardhur. A është përshkë se s'kishtë të kodë ndrë. Më kutua fjalimi i famë, shumë uzgjova të shpia e... Apo jo? Po, po. Uzgjove të shpia ti që ka bërë fjalimin. Pikërisht, pra. Uzgjova të shtëpia homologë. Po si e premte që ishte, thash, po vikshu sportive. Në që se nga dalin të ashprej vetë vetive. Po. Ishte një takim bilateral. Bilateral, po. Me shumë... Po. Me shumë fjalime. Jeni direkt, po. Ishte me shumë lateral. Ditë të mbajmë. Urtëra. Mua betin. E bukur ishte. Apo ka filluar të bën gjeste ka gjithë javën që ose është këshu, ose është... Jam shumë shprehë ose si natyrë. Edhe në rreth flamur. Jo, ashtu jemi dhe ne, kemi filluar këshu, ose kur jemi në ekran, fillojmë... E kemi traumë nga fëmiria. Nuk e konceptoj do të përshëmë të ri... Tri pa folur. E pra, me të njëri rikë shu dhe folë. Jo. Edhe dikur e bukra ka qenë dikur kur bëja emision në radio, isha me telefonusit. Edhe i bëja pyetjet e këto, mbas gjithë bisedës në fund, qeshin DJ-t, se i thëa, mirë papshim, isha në radio, ndërkohë, i thëa, mirë papshim, gjithë mirat, sepse nuk e konceptoja dot që ta thoja dhe ta bëja intonacion në durë pa bërë dorën. Edhe i të radio në atë pozicion, kështu që do lëvizë shumë. Po, i e gjithë kohës, shumë, mirë papshim, ndërkohë që njerëzit së mëshin, asë donit të adinit që apëja. E ta mëndosh është e premë të sot. Po pra si, ku kjo javë. Nuk e di, ma kujtoj vetëm Eldi që është e premte sot, sa unë nuk e kisha i denë. Jo, unë e di. Unë e di, është e di që do t'ishte e premte sot. Bravo, po na thua edhe ne të tjerve që është e premte do t'ju lajmëroj në grupu. Unë kam lajmëruar se e kam vënë në skalet. E, po neve nuk më skaletat, në skaleta na vjen shumë ke. E, uor, mina. Mund tjetë e hënë 23 djetorë, për shumë bukë. Po, ka dollur. Për ne është shumë, çdo ditë është njësoj, që këshu nuk e kemi fare problem nëse është e premte ose e hënë. Mua personalisht më duke që kaluj shumë shpejt kjo javë. Po, vërtet? Po, nuk e di pse, po kam qënë edhe unë disa ditë shu si i lodhur në mëgjes, sot qënë kam forum shumë. Po, bravo t'i rrëmsh, vazhdoj e për drejtim sot. Jam shumë në forum sot, se di pse, njësoj kam tjetën, në tjetën në rrëmë. Ruem balansat. Ruem balansat. Dikush duhet jetë. A, po, të lutem. Kam sjell dhe video. Me radhë. E video t'i kam sjell që ju të dyja, në qofë se jeni në gjumë, të zgjohet. Ne zgjohemi të para të rej, Në fakt, Aldo që ishte këtë vit në X-Factor, ka qenë në edicionin që kam qenë dhe unë në The Voice. Mi, atëherë presim Aldo në studio. Njemi që atëherë, Aldo shumë
shumë karakteristik me këto batutat e ti, po... Fajtë, shkodranë, burë. Po, të lullë. Shkodranë të një, normale. Jo, gjithë shkodranët, do me thënë, okej, gjithë shkodranët kanë sensu mori, do e të thëjë. Sensu mori dhe sens debati, po shojmë. Dhe sens debati. Sens të port, protagonizme dhe debati, titujt. Nja dhe shojmë. Mungon Basha dhe deputetët e ti, pësot tërhishet nga projekt ligje për amnistim penale. Autorboqen se mungoj Basha? Po, po, pa tjetër më shumë mundësi. Sa i tha, loja ka filluar, po ka filluar diku tjetër lojën e vetë. Ku ka filluar te këndi? I ka të nagët, filloj ti lojën për mua. Po bëjmë pasata. Kush e fillon lojën i pari? Kush kalon rrjetën volejboll? O sa tur. Po se mungoj një herë, se di ente. Po ente, ka ditur e hënda. Se di si ka rënë alarmi. Ja, ja. Po që janë këto seansa plenare që mbahen në orën 10 të mëngjesit 11:00. Shumë herë. Në orën 5 jashtë, po. Në orën 5. Po, urdhrape. Basha shumë punë vet, Allah. Kush është puna e Bashës, më fal. Dija që ata tërhiqen, po nuk që ai prezant. Kështu që ai nuk shkon dhe thot le të tërhiqen këta se e di, kam në dorë thot, i kam në dorë për të kontrolluar. Ore, dakor, po kush është puna e Bashës? Çfarë punë bën Basha? Pyetje e madhe. Ha byrek apo jo? Ha byrek. Po. Në lekte të fundit. Edhe ato me lekte të tjera ato byrek, se jam bërë shumë kurioze për t'i provuar. Dhe shoqja. Për shembull, e sigurt ju atje ku i ham ne. Për shembull, kur shkon edhe ha byrek në Elbasan, se nuk ha byrek thjesht, ha bugaçe, thotë që bugaçe Elbasan është si kurasanti në Paris. Ajde. Po, çokolata është byreku brenda. Po, në i farmë dhe njëri është një lëjë. është një lëjë konglomerate që ndodhë atë. Një lëjë për mbredhje. Pas të e hapë bërë e këtë lushnjës, ato janë me nanë. Qa gjenë ndoj rrugicu në tira se ka ca kjo së këtë shumë këtu, tu nga thoni ku janë bërekët e Basha, se ke mision ti për të gjithë. Më duke se e ka të gjimnazi partizani. Kurioziteti, kurioziteti është ky, kur e merë bërekën, ja zbraz gjizën brënda? Jo, jo, e ditë qëfar bënë? I thithi njërën. Se është e bukur shumë, motra jonë këtu në studio, e dashër a shoqja jonë të uta këtu në studio. Është shumë gjizë për mua. Ne hapë bërekën dhe hapë dhe i hedhë gjizën. Se nuk hani vetëm peta? Po nuk bëj, nuk është pikur një bërek vetëm me petë. Po thuaj moj, kur të vinë bajnë një po, po. Mi bajnë dytë sotë, thuaj bëj vetëm petë. Po, vetëm petë. O zotë, njështë dhe tjërë zdien, grijem, se nuk është i mbushur. Se s'ka shumë gjizë, po. Po, lëti. Po, ja që duke u rikëthyër të Basha, Basha i pëlqen me shumë mundësi, i pëlqen të mbushura mirë me gjizë, që të ketë forcë pastaj që të përbaloj ku vendën. Po, e po s'pas kanë grënë a i pra, nuk s'pas kanë grënë. S'ka gjithë bërë prisë. Ka gjithë atë që i duhet për të marë atë iniciativën e mirë pozitive për të shku Ore, po mungoj buk pjekësi. Nuk hapet furra. Nuk hapet furra. Wow, shpikem një shprehje të re. Po mungoj buk pjekësi, nuk hapet furra. Po ne buk pjekësin tonë kemi për ditë, se në shive ne i sjell titujt e freskë këtu. Ore, sa ne i nxjerr nga furra tani në mëngjes. Faleminderit, më ata shohin ç'titu ka pjekur tjetër. Tjetri, tjetri. Ah, si ma pason. Votimi për zonat e mbrojtura. Turp. Turp! Ja zëk! Më shumë pathos! Protestuesit përplasin me braqen. Deputeti, pas keni marrë dhe atë hajdutin e Saliut me vete? Kush janë këta hajdutin e Saliut? Kush është hajdutin e Saliut? Ku ka Saliut hajdutin herë? Ku ka hajdutin e Saliut? Unë se di, për kë e ka, për kë i referohet braqen? Ose ka pra të rinjën atë brapa, se s'ka mundësi. A i thua është hajdutin e është makina? Ja, ma ja, ku që është hajdutë Saliut? Makina pa shofer. Po ka shumë personat e këtë cilët këta referohen si hajdutër. Po e rëndësishme ka që përplasën me braqen. O, po përplasësh me braqen? Oke. Êshtë një fitore. Ku? Êshtë fletësi motrajon me rëtë të butë. Me rëtë. U përplasë me braqen. Erin, me Erin. Po ka qenë në fakt një përplasje e shkurtër, nuk ka zgjatur shumë. Po sigurisht, do ishte një përplasje e gjatë, do më çuditse. Ka thjesht, ka qenë thjesht shumë, e pra sigurt, ple prekën dy makina, cakiten kështu, pop, përplasje e the, e lë vogël. Po ti bën kështu, pse ne tjerë të bëjmë kështu, përplasen kështu. Po kjo është përplasje e vogël, pop. Kjo është përplasje e fortë. Kjo është përplasje mesatare. Bravo, bravo. Ke një metodë. Po është. Ke një metodë të informuar çunë. Është. Shife, ë?
Po se. Po mirë. E vogël pra. Është e vogël, domethënë me dy parafangot lehtë. Re e kuptuam. Jam këtu shumë qartë, mos fillo po. Po jo, po ti më vure në dukje, kështu që duhet ta shpjegoj që edhe personat që po na shohin tashmë, ta kuptojnë që për çfarë referohem unë kësaj për klasë. Janë qartë, edhe unë u qartësova. O, të lutem. Faleminderit. Nuk bë merak për. Kan marrë dut në Saliut me vete, por Saliu është në shtëpi. Po ç'fun kaj të dali, ajo është shumë mirë. Edhe sipas tyre Saliu lëshon hajdutët e vet në përterren. Të qarkullon të di një video. Mision tjetër për ty Borat, nesër do na nesër. Ha, në do na zbulosh hajdutët. Patjetër. Vendin e bërekve një dhe hajdutët. Ja, mos ka gjë se më vjen mesazh direkt. Po po. I vjen me mesazh direkt. Ti e di gjë tani? Jo, vetëm Ademi ka shkruar. Mos e di Ademi. Ademi, mëngjes. E dim që na ndjek çdo mëngjes, jemi shumë të lumtur që arrim të dëgjojmë ti çdo mëngjes. Edhe kur nuk zgjojmë dot veten, arrim të dëgjojmë ti Adem, kënaqësi shumë. Titulli tjetër. O zot, po. Me zhurmë se oh, thashë se filloi bilbili. E, një gjashë. Thashë se filloi bilbili që është këtu. E po jo, ka vënë regjia pra një kështu. Me zhurmë se bilbilave, mbyllet seanca pas rreth 8 minutash. Nikola Bardhit, ju dhe shokët tuaj. Wow, e më falni pak, 2024 vazhdim. Ha, kush po na thret? Urdo. Po paralajmërojnë bledhjen tonë. Bilbili i vogël që po na vjen vërdall. Bilbil gjyzar. Bilbil gjyzar. Pra se, jo po thuaj, 2024 ne themi shoku Bardhi, shoku shokut Bardhit. Bardhiut. Dhe thimi, sot akoma shoku shoqja. Për shumë këto akoma komunizëm me shoku shoqja. Se më qaka. Ska i shumë. Ishtë një shprejë. Shoqja të uta ti e reku. Tani, herë në fundit që unë jashtë që barda, se s'ka pas duke diskutuar për kuvëndin. Herë në fundit ne po thonim, 24 minuta ishte seanca. Po, të shkurtuar tani. Tjetra ishte 12 minuta. Po. Kjo e kësa radhe është 8 minuta. E, po këtu presim 3 minutë që ta shqisë. Jemi mirë fare. 8 minuta seancë. Po duke rrë. Kjo do të thotë që është përmjërsuar marrëdhënia e tyre dhe bjen dakord po zemër. Direkt. është përmjërsuar me bilbila. Pa tjetër. Jo, është përmjërsuar dhe tani janë në kompromis që mbarojmë shpejt këtë mohabet edhe... Se do shkojmë dajmë break. Hajde një... O shokë të tanë, ajde një futin një protest juve, ta marrëm këtë mua bet, ta eqim qafë. 8 minuta shumë, por... Nikola duke thënë me vete, po ku pas kemi qenë mërë gjithë të vite, 8 minuta, tak, tak, ikë në shpi. 8 minuta, fëtë fëtë atë. Ikë shpi, rogën këtu, pap, pap, të gjepi. Êshtë bukur në fakt, është bukur, është një shëmbull krejtë pozitiv. Si është më bukur, 24-12, 8 apo të presim javës tjetër? Bingo! Javës 4. Do vi momenti që sa ty në brënda, u aprovua, dolim jashtë, e këto? Sa të fusin këmë? Më pëlqen. Atyre, kur nuk që ka basha, edhe pjesëtarët përfaqësuesit e ti, do të që zgjatë më pak. Po. Shpresojmë që basha më syqë të tjetë gjithmonë pak e më pak. Jam kurios bilbilat ku do i kem blerë. Lja këtë dhëmë bashkë. Lja porosi borë. E këtë dhëmë dhe që në kryzimet e rrugve të kryshtetit, tashmë të gjithë polizët janë këshu. Me shenja nuk ka bilbila, e kanë marrë atë. Ua, ja kanë polizët thua? Qfarë thua? Qfarë thua, ja. Ua, po këtaj... Dhe që mësë po provokë. Këta që i kanë shumë të poshtër. Po tani, i kanë... Në polizët pa bilbila. A i kanë të tyre? I kanë. Haj se i shpërndajmë pra në pasancës. E, po hajtë mos e me njëri tjetëri mërën veshata, mi epsot bilbilin t'japu në bilbilin tim nesë. Me epsot bilbilin kur vjën në pushtet t'japë dy bilbila. Dë bilbila kur t'i vishë në pushtet. Dë gjo se ti e di shumë mirë. Po, e di ma dhe e di shumë mirë. Pengohet e kësa në gjithë shkallët e avionit. E që diqme. Gjeli për dit në i lajmë, këtë qabë. Duhet të kemi video, nuk e di regjia, e kemi video në Joe Biden duke në gjithër shkallët. Më duke se kjo ishte, kjo është... Edhe i shkreti u pengua dy herë, shifë e pak. Këtu ishte që pengua, po këtu ishte që iku me rezultat. Opa era parë, opa era dy. Ja, bravo. Ka që shumë pengesti mërë.
U qa prisje ti kishte ma shkallët me radhejtet. Jo, u quajt si një ndër ngjitjet në avion të Joe Biden më të sukseshmet ndër një herë. Se zakonisht... Gjithmon, po, gjithmon bie që të shkalla e dytë, po këtu është mbajtur shumë mirë dhe fillon edhe qesh. Mua më duke si një njëri që sa ngjit shkallët i mbarojnë bateritë, edhe ati është pak si me ngjit. Dhe është e kloni. Po, pra, me ndoj që... Po, në gjithë një atë klonin tjetë, më pëse një të shkë mba baterimu. Si për në Himalajave i mbaron oksigeni i ikën thjellësia. Po, pëse nuk merr shemë nga ty, të mbaron kur oksigeni, për shkak. Të lutem, tani, ky sekret profesional, unë kam vite të tëra që merrem me këtë gjë, ta kultivoj që ti kem gjithkohës oksigen të bollshëm. Okej, më pëlqen. Do të shkosh të punosh me... Do të shkoj në zyrën në shpinë e bardhë? Po, taksirat. Po, ty lehon juve këtu për të shkojnë në shpinë e bardhë. Po, mendoj një herë për Joe Biden. A zbohet baki, s'ka shansë. Jo, ja për këto sy, shi që sy shka e. Ata sy, ata sy, njërë, blu, blu, blu. Jo, dhëmbët se, fillon rej, pas ta i ka të shmer, i ka fiksim. Ja, dhëmbët. Për i tapën edhe një herë, në ndjenim final. Shkoj, këte se ke mafë. E do futi. Ja, mirë i ka, mirë. Mirë i ka. Për moshën që i ka, i ka mirë. Ne, po shumë mirë, atër quet, tjetëri. Na ku putë qafa. Do të imunifikoj pak më shumë, po e që mirë i ka. Nuk i ka faceta. I dërgoj Harry Styles 800 letra. 8.000. 8.000, më falj. Në më pak të një muaj. Falimderit, falimderit. Gruaja braziliane akuzohet për në 8.000. 8.000 letra. 8.000 letra në një muaj. E mirë tani, këtë kjo është... Si s'na shkru njëri në i letër. Kjo është për barazi, pra, se me shënë se gjithmonë denoncojnë djemët ose adhuruesit, fansat që shkruajnë këngëtarëve. A gocat janë më të fiksuar, janë pas idhuj dhe të tyre këngëtarë. Rejt, ka shkruajt në njerë letra të gocat? Mua me sëllën njëherë 2.000 letra. 2.000 letra? Njëherë? I futa në kuti prapë dhe i ktheva. Më pëlqen të lë suspans, i futa në dhe... I ktheva. Opa, mami duke kërkuar të ka vendosë. Kërja letra. 2.000 letra më sollën. E po, Harry ta pas ka kaluar atër, pas ka 8.000. Mi sollën edhe, më të thoshte, rritë flokët e rritë flokët e, se unë, po të rrisë është i flokët, unë... Unë do shkull flokët. Unë do shkull flokët. Unë do shkull. Po rritë e ti flokët, do shkull. Unë do shkull flokët. Amanër e, amanër. Unë të shkull flokët që ti hapë ty të mija të këshu gjërës. Po, Romina, ke shkruajtur ndonjëherë në një letër për në një... Këngëtar. Për këngëtar. Po, mi. Se vedem një letër? Të gjithë e njojë dashurin time për... Kush është këngëtari ju ti preferuar në Shqiptari? Një sekund, ashtë se kam ndryshuar shijet. Po, thue, kush është? Nëse do flasim për adoleshencën, ka qënë. I pari dhe i vetëmi Noizi OTR. OTR me zemër, OTR me shpirt ishte. Oke. Unë e disa letra kam shkruaj për Noizi. Për të jo. Iku, ajo fazë një të stëndë. Oke, jo, të ndalim i pak tu të lutem, sepse unë personalisht do t'i kërkoj Noizit që t'bëj vetëm një video mesaj për Rominën. Ja, unë e kam heqë këtë fiksimin dashime. Noizit se kam shkruaj për koncerte. Ka që një fiksim adoleshence. Ende e simpatizoj, e kam gjanë, e respektoj dhe du muzik. O, sa e bukur ishte. Po që ka pas një influencë shumë madhe të unë. Po i kam që... Po ku shkruaj e ti? Shkruaj e te bloqet e mija, nuk janë njësja kur. Po, raft, e ditarit i po. Po të ditarit mund të asjelësh një jetë, ta shojnë për qështë. Po shiko, po mund të asjelë, po. Kam edhe një album me gjitha tekstet e Noizit, tekstet që unë i shkruaj a përti adhe Noizit një dit, edhe fotot të Noizit, revista kur. Dhe ka qënë e poka... Po ti dëshkosht e alfa, pra? Po pra, ka qënë e poka kur e kam pas kompjuterin në shpi, po nuk ishim vën akoma interneti dhe duhet shkoja në qëndra interneti që të zbardhja ose në majtofon të gjeja tekstin e ti, fjallë më fjallë, vetëm për të zbardhur tekstin. Që atë e kuptohë që të pasion gazetarin. Po, po, po. Zbardhje tekste, tani zbardhja. Po tani shiet ka ndryshuar. Po tani shiet ka ndryshuar. Gjërat ka ndryshuar. Po sa të duen vanën, po. Më kapi kështu si paraliz. Të ndryshojnë shqijet nga Noizit e Drenit. Nuk i kam shkruar letra. Oke, shqyr. Jo shqyr se Drenit një letër me shkrujt. Nese. Êshtë pozitiv të them përgjigje. Po, me një letër. Dë gjë pak, qështë një këto goditje? Një e mora sot. O bora për të këtë ditë këto. Po, po. Goditje në nga diku e mora. Mendova se oke, i pëlqen. Po,
Vetëm Dreni. Kemi qen. Goditjen e mora si muzikant. Po çfarë them Rej Bezhanit? Jo, Rej Bezhani jo, jo. Jo, jo, të lutem, spranoj letrën. Jo letra më jo si këngëtar preferuar tash. Të preferuar. Po shive, shive, dëgjoj, dëgjoj. Aha, dëgjoj, dëgjoj. Nga Noizi, trurim si muzikant tashmë, mori një kolpë. Një krisje nga Noizi te Dreni. Po mu. E kupton çfarë lloj? Është po janë vjekur, e pra, vjekuri artistike. Oh. Është vjekur tani dëgjoj. Nëse boll treguam kalojmë te titull tjetër. Po pse janë gjithë këto gjë që drejt, po kur do na vi Drena bazën në studio? Së shpejti. Doja u sjell. Kaq pra kaq, ja. Ky ishte misioni, kaq ishte. Tani ky gjaj për gjithë ata që duan të bëjnë foto, screenshot në WhatsApp, edhe të thonë që të kam në dorë tani. Së është më ai pjesë stafit. Ka ca kohë që është kjo pjesë e screenshotit? Nuk është më pjesë stafit tonë. Do hiqet fare në WhatsApp. Do të hiqet edhe në bisedë. Edhe në bisedë do hiqet, për çdo gjë do hiqet. O zë. WhatsApp, po na prishi WhatsAppi do ta bllokojë në mënyrë totale tashmë. Më falni pa, si do ja tregojmë shoqeve ne çka kemi folur siç është. Çfarë patët për të bërë screenshot, i kishit bërë edhe i kishit lëshuar. Tani po shkruaj rekord, bëjmë dot, t'ia çojmë me video. Po, pra, a Del Black, pra, Del Black është versioni i Del Black. Jo. Po do ta gjejmë. Wow, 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 screenshot Black i kemi lut fen, ë. Do bëhet si puna e, po, jemi mirë. Screenshot. Do bëhet si puna e fotot ekranit. Oh, do bëhet si puna e Snapchatit. Si është Snapchati? Snapchati që s'lejon. Më falni që nuk... Na falni. Snapchati nuk t'lejon, pra. Janë shumë aplikacione me pagesë, të cilat nuk t'lejon që ti t'bësh screenshot, bisedat fshien, e tjere tjere, pra do bëhet akoma më i sofistikuar WhatsApp-i, që të ruhet akoma më shumë privatësia. Shkom, sa di unë në Snap bëhet screenshot, po thjesht qohet njoftimi që ti ke bërë një screenshot. Po, po. Jam okay? Jo, mos të pyesim mua, nuk marr vesh fare nga gjërat tilla. Unë i referohem ata asaj çfarë shkruhet, pastaj asaj çfarë bëhet. Nesër në mëngjes. Është më tepër Apple iPhone e kanë akoma më të vështirë këto për screenshot ose screen record, sepse nuk të lejojnë, ndryshe nga smartphone-at. Okej, ecim te titulli tjetër? Ecim, nuk duhet të ketë më duket, mbaruan? Mbaruan. Apo është një? Ja ta shohim. Mbaruam. S'paska, nuk paska, mirë, do të fillojmë me prezantimin e të ftuarve atyre. Po, jemi gati. Apo do të thotë ikim pak në horoskop. Ikim në horoskop. Ikim një herë në horoskop edhe do kthehemi. Do japim brapa. Po do të japim. Ne ndryshojmë vjedhën. Po pse jo, ai mi live, mund ta ndryshojmë. Do jeni të gjithë kurioz duke na pritur pas horoskopit se kë kemi ftuar. Aty të rrini, aty kuriozohuni, kthehemi pas pak. Po. Dashi, cilja juaj simpatike do të tërheqë vëmendje nëse jeni të përfshirë në një çështje ligjore në lidhje me një mosmarrveshje financiare. Kjo çështje mund të vendoset në favorin tuaj sot, çfarë do t'ju sjellë edhe një përfitim financiar. Lajmet e papritura dhe të mira gjatë pjesës së fundit të ditës do të sjellin lumturi për ju. Demi, ti jepni përparësi shëndetit tuaj mbi jetën tuaj shoqërore, do të jetë një ide mjaft e mirë. Një vizite e papritur mund të jetë në avantajin tuaj financiar. Sot mund të keq kuptoni në lidhjen tuaj të dashurisë. Partneri ose partnerja juaj do të lëndohet nëse i shpërfillni kërkesat e tij ose të saj. Binjakët do të çliroheni nga tensionet e vazhdueshme. Një situatë në shtëpinë tuaj mund t'ju kërkojë të dilni dhe të blini diçka me vlerë. Miqt do t'ju vinë në ndihmë nëse është e nevojshme. Mos e shantazhoni emocionalisht partnerin ose partneren tuaj. Kjo mund t'ju kthehet kundër. Gaforia, një njohje e vjetër mund të jetë burimi i problemeve të reja në jetën tuaj. Ka gjasa që të shkoni në një udhëtim kënaqësie që do të rinovojë energjinë dhe pasionin tuaj. Do të ketë shumë mundësi për të treguar aftësitë tuaja sot. Luani, jini optimist dhe shikoni anën më të ndritshme të gjërave. Vetbesimi juaj do t'ju ndihmojë që të hapni dyert që të çojnë në realizimin e aspiratave tuaja. Kjo është një ditë e mirë për të komunikuar me njerëz me të cilët takoheni rrallë, qëndroni larg thashë theme. Virgjëresha, shëndeti juaj mund të kërkojë vëmendje, duhet të ndaloni shpenzimet e tepërta dhe të panevojshme. Jini të kujdesshëm si me miqt ashtu edhe me të huajt, mund të ketë agoni në jetën tuaj të dashurisë gjatë kësaj dite. Peshorja, do të shihni njerëzit rreth jush si shumë kërkues. Mos premtoni më shumë nga sa jeni në gjendje të përmbushni dhe mos e stresoni veten, vetëm për të kënaqur të tjerët. Investimet në pasuri të paluajtshme do të jenë fitim prurës. Akrepi, sot do të jeni në gjendje të mirë shëndetësore.
Njerëzit rreth jush do t'ju ngrenë moralin dhe do t'ju mbajnë në humor të mirë, ka gjasa që t'keni një përmirësim në financat tuaja. Shigjetari, ju do të shijoni një kohë të lirë relaksuese, shmangni përfshirjen në ndonjë marrëveshje të dyshimt. I dashur ose e dashura juaj do ta ndjejë mungesën tuaj gjatë gjithë ditës. Planifikoni një surprizë dhe bëjeni këtë një ditë më të bukur dhe ende më të paharruar. Britsjapi, sot mund t'ju mungojë energjia dhe do të acaroheni nga gjëra të vogla. Dikush në vendin tuaj të punës mund të përpiqet që të flasë kundër jush. Do t'ju duhet të përdorni kontaktet tuaja për të kapërcyer një çështje në dukje mjaft të vështirë. Ujori, do të ndiheni të fortë dhe të shëndetshëm. Sot do të jeni të fokusuar kryesisht tek fëmijët dhe familja. Mund të përballeni me disa realitete të ashpra që lëkundin fort jetën tuaj të dashurisë. Peshqit, mund ju duhet të përballeni me një problem të vazhdueshëm dhe kjo gjë mund t'ju shkaktojë pak grindje ose shqetësim. Në fillim të ditës mund të psoni një humbje financiare. Romanca do t'ju sundojë mendjen, pavarësisht punëve që janë ende në pritje. Ky pra ishte dhe parashikimi horoskopit edhe për ditën e sotme. Jemi rikthyer në studio. Për një gjë jam shumë e sigurt. Jemi. Po. Për një gjë jam shumë e sigurt që nuk jam vetëm unë adhuruesja e gatimeve të saj. Ajo na mori mend të kokës që gatuan të tilla receta. Ajo jargoni shqiptar në majt Londrës. Po, në mes. Si gatuan një receta shqiptare në Londër. Dhe jo vetëm kaq, po prej asaj fare, do të thonë do ta falenderoj publikisht se kanë filluar dhon tash të zëkosim në shtëpi, se më vjen zor nga Klautana që ajo në Londër gatuan bën receta tradicionale zëkos dhe djath, z, i z të gjitha. Ja, ca do shohësh ti sot, po, tortur. Peng dhe mendjet neve dhe nepsin neve. Jo, ne shohim recetat e saj dhe fillojm gatuajm në shtëpi, por nuk i bëjmë kurr aq të bukura dhe aq të mira se sa i bën ajo vërtet. Nuk e di si arrin që t'japi atë lloj shpjegimi, atë lloj recetash, përbërës gjithashtu dhe duken aq shumë të thjeshta saqë mund t'i realizojmë të gjithë, por nuk mjafton vetëm këtu. Diku nis ky pasion ose kjo përditshmëri e Klautanës. Unë dua ta trashëgoj ashtu siç njerëzit e njohin edhe në rrjetet sociale. E kemi në lidhje me Skype. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Përshëndetje, mirëmëngjes, mirë se u gjeta. Sa kurioze pas kam qenë. Po figurën. Kush shihej, kush ishte vajza ose zonja që shihej pas atyre videove aq të bukura dhe pa që bukur. Lejo të them që je shumë simpatike. Faleminderit. Kurioziteti na ra tashmë, na trego pak çana ke bër për mëngjes sot. Na ke gatuar që për mëngjes? Mëngjesi im në fakt është shumë i thjeshtë. Zëri në mëngjes. Mëngjes fillimisht e filloj me një çaj si anglezët. Po. Okej. Pastaj kam një recetë timen që e përdor gjithmonë, kos me faraçia, pak vaj ulliri, pak astravec. Pak rib dhe në fund fare pak cayenne pepper. Është një speci kuq pikant që është i mirë për shëndetin. Shi. Pra çdo mëngjes ti zgjedh që ta nisësh ditën kështu, le të themi? Çdo mëngjes. E po atëre duhet Klaudiana të na e publikosh të se kur nxjerrte postimet e tua aty vëmendeve i mësojmë. Që kështu një pjesë të rutinës tënde duhet ta nxjesh në rrjetet sociale. Ke drejt, ke shumë të drejtë. Këtë nuk e kam postuar, do ta postoj. Okej. Okay. Ja, pra. Torturojmë çik, edhe juve, edhe ne veten ton, po edhe shikuesit. Them ti ndjekim çik ato videot e tua të gatimit për të frymzuar çik qëm pikë të mëngjesit. I ndjekim. Ne psi gjatë. Patjetër. Po po çka gatime shikoj. Uroj dhe shpresoj që t'ja keni kaluar sa më bukur festat. Po përgatisim një petanik sot me një pjesë nga gjeli i detit që na kishte mbetur. Receta e plot e brumit dhe e mbushjes do jetë e shkruajtur poshtë videos. Ndoshta kshu e keni më të lehtë për ta gjetur recetën. Do hapim petët dhe do t'i pjekim tek pjesa e poshtme e furit dhe për këtë proces ju duhet me patjetër që fura të jetë mestime më të preferuar dhe kujtimet e fëmirisë tonë. Pet misri me hithra. Fillimisht tek mielli i misrit do shtojmë pak vaj ulliri. Kemi përdorur shëllir djathi dhe ujë të nxehtë.
dozëm brumin, duhet keni parasysh që brumi i petës i misrit mos të jetë shumë i ujshëm, pasi lakrat që do përdorim do lëshojnë ujë edhe peta e poshtme qulloset gjithmonë. Te tepsia do vendosim vaj ulliri dhe pak më shumë se gjysma e brumit të përgatitur. Do ta hapim mirë, në mes do vendosim bushjen e përgatitur zën kjo bukë. Kjo bukë është zënë pa sheqer, pa maja, vetëm me 120 g miell dhe lëng të thartuar manaferash. Masën e përgatitur do ta lëmë që të vijë për 24 orë në një vend të ngrohtë dhe brumin e thartuar do ta shtojmë tek mielli ku kemi hedhur pak krip dhe ujë të vakët. Brumin do ta ngjeshim mirë, do ta lëmë të pushojë gjatë gjithë natës në një vend të freskët në ambientin e dhomës dhe të nesër si gjithë ju që keni marrë kohën tuaj dhe keni komentuar në videon që kam shkëputur edhe mesazhin e veçantë të Mimit. Për ju ndoshta kanë qenë fjalë zemre që ju janë shkëputur nga shpirti dhe keni dashur t'i lini në çdo video në faqen time. Po për mua kanë qenë një burim frymëzimi i veçantë. Aq më tepër që këto mesazhe i kam marrë në një kohë të vështirë kur nga ana shëndetësore nuk kam qenë edhe aq mirë. Megjithatë, këto mesazhe, vlerësimet dhe sugjerimet tuaja. Përshëndetje të dashur miq. Kënaqësi e jashtëzakonshme të çosh në mëngjes edhe unë do ta shija këtë videon tënde pa diskutim gjatë gjithë kohës në mëngjes për të frymëzuar. Po po. Duke pirë atë kosin që bën ti, po duke parë videot. Dhe ti ke po ne na trego pak tani duke u bashkëngjitur tek ajo që tha Rej. Ti ke zgjedhur një mënyrë vërtet shumë veçantë që ti hedhësh gatimet e tua me videot që ti realizon. E kam zgjedhur për faktin sepse unë personalisht kam një sy shumë kritik vet. Edhe në qoftë se nuk do më pëlqente diçka vet, nuk do ta postoja kur në rrjetet sociale. Okej. Okay. Dhe këto gatimet, në përgjithësi, domethënë janë pëlqyer dhe janë dashur nga njerëzit sepse janë bërë me shumë dashuri. Po, pra. Klodiana, ti je rritur në fjera, po jo, dhe gjitha recetat i ke, si të thuash, një trashëgimi nga gjyshja dhe nga mami. Cila janë recetat që ti, pa tjetër që mund t'jenë shumë, po dy prej tyre për shumën që ti i ke shumë të nevojshme dhe shumë të pëlqyera që opse në familjen tënde, që i bën gjithmonë? Po, shkëpus vetëm dy receta. Një është e gjyshes, e të ndjerës gjyshes time, kadaifi i dorës, që është një recetë shumë e vjetër tradicionale, që kur e bëndë gjyshja, unë e shikoja me ëndje të madhe dhe thosha, do arri do të që ta bëj një ditë, sepse është goxha i prerë, i vështirë, sorry, në prerje. Kur e predo, më thënë, është proces shumë i vështirë, duhet përqëndrohesh jashtë masë. Kurse receta e dytë e mamas, që është e imja e preferuar, është revani e pjekur në saç. Dhe që mamaja vazhdon akoma dhe sot e kësaj dite ta bëj vet një seshten nga gruri. Wow. Ka një shije të veçantë, sidomos nga produktet që përdor. Perfekte, perfekte, kur e dëgjon në fakt. Po ç'ne un jam kështu gjithkohë gjithë emisionin tani. Ajo çfarë, ajo çfarë mua më bën më shumë ti përshtypje, janë videot që ti realizon me një saktësi, me një precizion të jashtëzakonshëm, aq të bukura sa fiksia të atyre blogerëve pra të huaj që janë tashmë shumë të njohur në të gjithë botën. Ke ndonjë prej tyre që mbase ti e frymzuar që e ke parë ndonjë anvis të huaj që është blogere e njohur në video dhe që ti e ke marrë këtë frymzimin për të bërë dhe ti video të mbase të ngjashme me të? Të them të drejtën, nuk është se shikoj shumë video në internet, se mua nuk më lejon faqja ime të shikoj shumë video që të marr ide. Në kuptimin që jam gjithkohën e zën me faqen time, po, duke montuar video, duke u përgjigjur komenteve, duke menduar kush është receta e radhës, por frymëzimi im ka qenë goca, sepse ajo e ka filluar TikTok-un fillimisht. E ka hapur për ty? Po, për mua. Ajo t'i bënte videot? Dhe kur ajo u dorëzua, se tha, ishte e zënë me universitet, me punë, me të gjitha. Ajo ma ka mësuar paka shumë se si ti saksoj, si ti montoj, si ti bëj. Po duke patur edhe një sy vetë për artin në përgjithësi, për videot, për filmat,
Njeriu po të dojë krijon, nuk është ndonjë filozofi e madhe. Patjetër, do mendoj tani që ti je në fazën që do të kopjojnë të tjerët ty, sepse të kesh një video vetëm 7.7 milion views, do të thotë që ti je për të marrë shembull nga blogeret e reja ose edhe blogeret e tjera që kanë zgjedhur prej vitesh. Dhe nuk ka marrë kaq. Ndonjëherë videot edhe marrin xhiro kod, varet se si xhiron ti. Modeste që është. Mirë, okay, atëherë po të përmend që ke 6.5 milion likes, që ti je shumë mirë. Po kush është? Kush është ajo video ose ai gatim që ti e ke parë që mund ta kesh bërë 2 ose 3 herë ose më shumë herë në TikTok-un tënd që njerëzit e duan që ta rikërkojnë sërish që ti ta bësh? Baklavaja. Oh. Si e bëni baklavan ju ande nga Fieri? Ande nga Londra, ju të Londrës. Faktike në Fierë, ne baklavan e bënim, i bënim petët një e nga një, i hapnim në shtëpi, i thanim, e bëj një rëmuje madhe që nuk të shkon dhe mandja ta je baklava. Por, unë kam gjetur një metodë të re. Që si? Dhe metoda që unë përdor, petët palosen brenda njëra tjetrës, hapet peta e madhe, pritet në 8 pjesë, palosen njëra tjetrës, bëhet një kulaç me 9 petë, që e hap shumë kolaj edhe që ka marrë aq shumë falënderime nga gratë për vit të ri sa. Po ishte një nga ato mënyrat. Ajo me tasën sipër, po që e bëre prerjen. Po. Po do të kopjojun të lëndoj recetën. Gjithatë e provoni një herë ju, çini dëgjoj. Se dhe unë nuk është se kam përgatitjet e mira fillimisht. Kam pasur gabime sa të duash, po njeriu nga gabimet mëson. Shiko, ajo që është e rëndësishme është që ti frymëzon, ë? Edhe unë e thashë në prezantim që ti frymëzon me recetat që realizon. Personalisht unë që kam goxha kohë që të ndjek në rrjetet sociale, në TikTok, ka filluar tani që qumshtin e blej, mundohem që ta marr te fshatari që sjell në mëngjes, ta bëj atë kosin siç e ke bërë ti ose djathin kam tentuar, gjarpin gjithashtu ose byrekun, domethënë hap faqen tënde, shikoj recetën e ditës edhe vazhdoj pastaj kur të ke mundësi për ta realizuar. Edhe mua më pëlqen shumë sepse ky ka qenë edhe qëllimi i videove të mia. Ama jo ke... për brezin tim, se brezi im ditë gatuaj, nuk e ka problem, është mësuar. Ka gatuar, po preziri që është larguar nga Shqipëria për arsye studimi, për arsye do me thëmë familjare, besoj se këto video i hynë shumë në punë. Pikërisht, po ti ke zgjedhur një mënyrë shumë interesante, që të pret komente të komentueseve të tua, dhe ndërko edhe ju flet atyre, i përshëndet, i tregon edhe pak nga historia e jetës tënde. Për shumë, një video që ne pam, ti thua, falemderi që një shqetsuar për një momentimin të vështirë, cili ishte ai moment dhe si e daluan ndjekset e tua? Ndjekset në fakt nuk është se kanë ditur gjë për atë moment, por unë faktike një nga arsyet kryesore që kam hapur TikTok-un, se nuk jam shumë e rrjeteve sociale. Të them të drejtën, jam një person që më pëlqen ajo privatësia ime, nuk jam person i rrjeteve sociale, por në një moment i jetës time, do më thënë, kam qenë shume dobët nga ana shëndetësore, po njëkohësisht më duhej një motivim. Dhe për të qenë e zënë me diçka, për të marrë me diçka që të largoja mendjen nga sëmundja që kisha, vendosa që të krijoj këto video dhe të merrem me diçka pozitive në jetë për të motivuar veten time, por doli që ndjekësit më motivuan mua. Okej. Pra, le të themi ti e nise këtë gjë krejt spontane për të larguar një moment të keq në jetën tënde, po në të vërtetë, ai moment sa ka shënuar tek jeta jote, sa ka zgjatur si kohë? Sa ti të zhdashur forcë për ta kaluar, edhe si është gjendja jote aktualisht pra? Ai faktike nuk ka mbaruar akoma, sepse duhet një 5 vjeçar në bazë të dhënave të doktorve, që deri sa të jemi komplet të pastër në drejtim, por jemi shumë herë më mirë se që kemi qenë. Ka filluar pikërisht në kohën që unë kam filluar faqen e TikTokut. Në aty nga fillimi TikTokut, kur në Mozga Boj kam bërë video në tavës kosit, që ma kam kërkuar shumë si recet, unë kam qenë vetëm 2 javë pas operimit të dytë të tiroidit.
E qartë. Dhe është e rëndësishme që paktën tani të thuash ke kaluar ndoshta pjesën më të vështirë dhe je drejt rikuperimit. Unë jam shumë kurioze për të ditur se çfarë bën ti përveç gatimeve, sepse të merresh me gatimet, bësh ato videot aq të bukura, edhe të gjesh edhe kohë për t'i montuar, merr shumë kohë. Unë kam provuar vetë dhe po se bëra kuzhinën rëmuj ose pa kaluar një 7 orë, nuk e bëj dot një video. Kështu që si të del kohat, menaxhosh edhe familjen, ndoshta keni një punë. Ke shumë të drejtë. Ke shumë të drejtë. Unë faktike po t'isha në punë, në punën që kam patur aktuale, kam qenë ndihmës mësuese në një shkollë fillore. Ndoshta nuk do ta kisha mundësinë që të bëja kaq shumë video. Do bëja disa, po jo kaq shumë video, sepse puna të mban gjithë kohën të obliguar. Edhe një nëne nuk i del koha, për shembull si në punë edhe në shtëpi, po edhe me baçën që merrem unë, sepse baçja është diçka që unë e gjej shumë relaksuese. Në qoftë se jam në baçë, jam në botën time, mos më fol. Ëh, ta kuptoj shumë mirë. Por nga problemi shëndetësor që kisha, dhe hoqja dorë nga puna, sepse puna ime ishte e tillë që duhet të jesh me fëmijën gjithmonë e zënë t'i flasësh, t'komunikosh. Unë zëri nuk e kisha aty ku duaj pas operimit dhe vendosa që t'heq dorë nga puna. Jam kushtuar shtëpis, jam kushtuar familjes, kohës time të lirë, rikuperimit të shëndetit dhe njëkohësisht baqes. Dhe sa të baqja është diçka, domethënë që unë e bëj me kënaqësi më të madhe edhe më jep një kënaqësi të veçantë, sidomos kur shikoj këto kafshët e egra që më vinë, më afrohen edhe bëjnë folen e tyre tek baça ime. Është një kënaqësi e bërti aty, nuk e di. Pyriqi për shembull që po shikoni për momentin, ka qenë në baçën time në periudhën në kohën time më të vështirë. Që unë kur e shikoja sikur më jepte një gjallëri të veçantë, domethënë. Po, plus që thonë që iriqat janë fat. Shpresoj të ngjecë jo pa. Po deri tani kështu duket. Ashtu duket po, e vërtet. Po baçja jote është për të bërë dhe unë folë aty. Baçja jote është të vidha unë të flej aty në baçje. Ai është qenga fantastike, një pamje e jashtëzakonshme në fakt. Na trego pak më shumë. Edhe ta mendosh që kjo baçje kur e kemi bler këtë shtëpi, se këtu në Angli për shembull shtëpit nuk është se kujdesen shumë. Anglezët mbahen për baçje. Po jo të gjithë. Kur e kemi blerë këtë shtëpi, ka qenë një gjungël e vërtet. Që mua më zuri frika, i thash burrit nuk e bëj dot. Mos e bli, thash se nuk e bëj dot. Po ja që e bëm. Ndërkohë duhet ta pyesja për faktin se sa të ka ndihmuar TikToku që të suportosh dhe të kalosh gjitha shqetësimet e tua dhe ndjekësit e tua sa ta bëjnë më të lehtë ty jetën tënde dhe të frymëzojnë për të realizuar aq shumë video të bukura dhe me aq shumë detaje. Do thosha më ka përmësuar jashtë mase, sepse kam bërë miq dhe mikesha që i njofë thjesht virtualisht, do më thënë, që më gjenden në gjdo moment edhe nuk ka ditë që të më pyesin se si ndihem, si kam qenë, kujdesen, japin këshilla, që personalisht nuk i kam takuar, por ndoshta një ditë do më jepet rasti dhe do t'i takoj, t'i falenderoj personalisht. Ndërkohë, çfarë thotë në pjesëtarët e tjerë të familjes? Bëni një çik xheloz për gjithë këtë famën tënde në rrjetet sociale që të njohin ty kaq shumë? Nuk më shikojnë fare ashtu, sepse unë jam një person që edhe po të arrij diçka, nuk e shpreh për shembull. I mbaj gjërat në vetvete. Nuk jam person që e shikon ti videoja ime u bë virale për shkak të mburrë si çik, nuk mburrë të më thon. Jo, ishte modest për shkak të fillim. Jo, absolutisht. Biles do thosha, të afërmit e mi din më pak se sa din fansat e mi. Ah, okay. Tani ne dim që Anglia është një copës Shqipërie tashmë, me ai shumë shqiptar sa ka atje, të duket sikur për një moment jeni në një lagje të Shqipërisë, por në të vërtetë sa persona mund të të kenë shkruar ose mund të kenë dashur që po, më jep adresën, më jep vendodhjen e shtëpisë tënde, se unë do vi dhe do të të marrë një recetë pa tjetër. Të ka ndodhur kjo? Ka ndodhur, me qënë se e përmande, kam patur një zonjë nga Vlora, zonjë në ruar, Vera,
Bilese edhe ky filxhanin që po pi është dhurat nga Vera. Okej. Më ka shkruajtur personalisht edhe thatë më falë shumë, thatë kërkoj falje që marë guximin të shkruaj tha në privat. Por tha kam ikur shumë e re nga Shqipëria, tha nuk kam pasur mundësi tha që të mësoj këtë byrekun tha e kam fiksim edhe në përgjithësi shqiptarët byrekët i kam fiksim. Do m'jep je dot tha mundësin tha që të vija ta mësoj atë shtëpia jote personalisht. Wow. Unë atë kohë në fakt nuk isha rekuperuar akoma nga operimi. Edhe i them do m'japësh pak kohë që të jem mirë edhe do të ftoj me patjetër që të vish te shtëpia. Dhe kështu kam bër, kur isha mirë i çova mesazh, Vera është çuar nga Londra, ka ardhur këtu se un jam 45 minuta larg nga Londra me tren ose me makinë. Çfarë qyteti eksaktisht? Dhe kemi ardhur, kemi shpenzuar ditën të dyja bashk duke bër byrekun, na ka dal një byrek super, un vetëm e shikoja se byrekun e bënë Vera. Okay. Edhe kemi pirë kafe, kemi ngrënë byrek, kemi bër muhabet, jemi kënaqur. Pas ka qenë emocion i veçantë. Ka qenë shumë kënaqur, kur të kem mundësi do shkoj ta vizitoj. Dhe kjo është një nga ato momentet e veçanta për ty, apo jo? Po, sigurisht, sigurisht. Dhe Klodiana, me që përmende pak historinë edhe të mikes të re që ti ke patur, doja të pyesja pak për historinë tënde. Si larguar ti drejt Londrës, sa vite ke aty dhe si ka qenë përshtatja e parë nga fjeri në Londër? Unë në fakt jam larguar nga Tirana. Nga Tirana, okay. Sepse kur u martova, u zhvendosëm në Tiranë me tim shoq, im shoq është korçar. Por nga që kishte mbaruar universitetin në Tiranë, vendosi të qëndroj në Tiranë. Dhe kam pasur vajzën atëherë, vajza ka qenë e vogël, ka qenë një vit e gjysë që ne vendosëm të iknim, ka qenë viti 99. Gogja i vështirë, kush i manë mënda do vite në Shqipëri. Edhe e pam që ishte e pam mundur që të bëje diçka, të arrije diçka në Shqipëri. Im shoq kishte vite që ishte në Greqi, mirë po Greqia nuk e tërhiqte shumë. Dhe vendosëm, si shumë shqiptarë të tjerë në fakt, vendosëm që të vim drejt Anglisë. Ka qenë gogja sakrificë, nuk ka qenë e letë për të ardhur në shumë drejtime. Shumë shqiptarë bjen dakord me mua, ata që kanë emigruar në ato vite, por kemi patur një ndihmë të madhe nga shteti anglisë. Keni shumë nga këto raste? Ne ka bërë, do më thënë, ardhjen më të mikpritë, se si thuash, në një farë mënyre, në kanë pritur, në kanë sistemuar, në kanë reguluar, dhe pastaj historia dihet më vonë. Klodiana, vetëm të ndërpres pak, keni shkuar në mënyrë ilegale fillimisht, kam përshtypjen si gjithë shqiptarët me kamion, me ndonjë mjet tjetër. Si keni hyrë territorin? Gjithë shqiptarët e zemër ku kishte viza atëherë ose atëherë çdo gjë ishte, domethënë në rrezikun tënd. Po, në qofë se do mund të kaloje, do mund të kaloje. Në qofë se nuk do mund të kaloje dhe pastaj nuk e dihet se ku përfundoje. Sa frikë ose sa panik mund keni pasur, sa pasiguri mund keni pasur gjatë udhëtimit që ju keni bërë drejt Anglisë? Po. Ishte, të them të drejtën, ka qenë, unë nuk e harroj, ka qenë ditë dhjetori, ka qenë ditë shumë e ftohtë, në kohën që ne kemi kaluar doganën nga Belgjika për në Angli, edhe im shoq hoqi xhupin, për të mështjel gocën, sepse ajo ishte prioriteti kryesor që mos tëftohej, ne pak rëndësi kishte, po e vetë një gjë që nga bëri të ndihemi pak më jo të frikt, si të thuash, në i parënyre, ishte fakti, sepse nuk ishim vetëm ne, kishte dhe shumë shqiptarë të tjerë. Po, për gjithësi, mendon për fëmijën tënd, mendon për pjesën tënde të familjes. Sa do që ke shqiptarë të tjerë? Nuk diskutohet, por në gjithmonë duke menduar se edhe të tjerët ishin me fëmi, nuk ishin vetëm ne. Po ato rrethana ndonjëherë krijojnë... Edhe duke menduar që
Zoti është i madh, e ke parasysh. Gjithmonë thon kur të mbyll një derë të hap dy dyert të tjera. Pa, ato rrethana në fakt. Me atë besim, domethënë, der Zoti ne arritëm, shndoshe mirë. Keni ruajtur në bazë ndonjë misi ose ndonjë kontakt me personat e tjerë me të cilët ju keni udhëtuar drejt Anglisë, në bazë mund të keni ruajtur ndonjë kontakt ose të keni shkëmbyer mënyra të ndryshme komunikimi me ta gjatë viteve? Jo me ata që ishin në udhëtim me ne, për faktin sepse se cili u shpërndate njerëzit e vetë, se këtu kushdo që vinte kishte dikë që e priste. Nuk ishte për shumë se ne zbritëm të gjithë edhe në njëm të gjithë në një vënd. Gjithë kush u shpërndanë për miqë, në për njerëzit që e prisnin, edhe direkt duke filluar ato procedurat që të registroheshe në shtetë, sepse ajo ishte procedura e parë, edhe më vonë vazhdoje. Po, faktike, ka rastisur që një familje që ishte në Maune, ka ardhur në të njëjti vend që kemi ardhur edhe ne. Dhe ne kemi pasur shoqëri për një kohë të gjatë edhe tani, vitet e fundit do më thënë, ka vazhduar shoqëria gjatë gjithë kohës. Po, sa do që ti e the kemi patur mbështetjen e shtetit angleze dhe për të ndjera koma më mirë, po, sa e përjeton një nën, një grua, një familje, kur bazat i ka ndërtuar në Shqipëri dhe duhet pa tjetër të marri një rrugë për të ardhmen e fëmijëve, ndoshta se për të ndryshuar. Ka qenë e vështirë për shtatja për ty në fillimet e tua? E ishin pjesën e ndimës? Ka qenë shumë e vështirë. Po. Jo, ka qenë shumë e vështirë. Dhe në fakt njeriu nuk e kupton, por mbetet me traumë. Edhe për ty ka qenë kështu. Nuk e kupton, domethënë, atë që ka kaluar, por përderisa të ka mbetur në mendje diçka e tillë, domethënë që ka goditur. Ka lënë një memorie të keq në kujtesën tënde. Megjithatë ja keni dalë, ja ku je sot. I përket të shkuarës tashmë. Duke gatuar. Po, nuk diskutohet, nuk diskutohet. Dhe lumsi ata që të kanë ty në shtëpi. Vajza gatuan. Gati. Vajza gatuan si ti? Si ti, si ti vështirë, po... Bajza gatuan edhe gatuan shumë mirë. Oke. Biles, atë e kam kritikun më të madh në familje. Por unë mendoj, në qovë se nuk e përqenë ushqimin ajo... Nuk i dhe TikTok. Problemin madh. E po se ndje, duke si kur ne edhe e shiojmë ushqimin. Gatuan dhe gatuan shumë mirë, por byreku nuk e bëndot. E po mirë se është e justifikuar, ja bën ti për ndaj, qëshë. Dhe unë shpresoj, pikërisht e bën mami. Shpresoj që në vazhdim që të dëgjojmë dhe të kemi lajme shumë bukura nga ty, ndoshta një restoran, ndoshta diçka në një supermarrje, sepse këtë gjë do ta bësh edhe pak më shumë konkrete, mendoj unë, ëh, mendim personal ky. Ti merre dhe mbaje, mund ta përfundosh. Të pak të bëj. Do ta fus në xhep. Bëj një pikë për shqiptarët atje të vinë të shijojnë ushqim Shqipërisë, se e sigurt që i merr shumë malli. Komentet, do me thënë, më të shpeshta këto janë. Po, ose dhe porosti nga shtëpia. Po na vdigje duke i parë në përmjet ekranit, hape një restoran, se... Po, pra, mos e pyet. Bora e tregoj që është ndjekësja jo, se ta mi. Komentet më të shumë, ta dhe kanë të drejtë, por unë gjithmonë nuk më ka shkuar ndërmendje. Thjesht nga jo që... Duke ta thënë ka shumë... Restoranti ka shumë punë. Po mirë, duke ta thënë ka shumë njerëz vazhdimisht do ta mendosh një herë seriozisht. Nisë me porosin nga shtëpia si fillim, pastaj duke u shtu kërkesat e gjen një vend. Ti vetë qef. Klautana, unë do të diskutohet. Po. Unë doja në fakt që do të përshëndesim sepse na kënaqe dhe nuk duaj që na bësh akoma më shumë nepse kemi një dy pjesë tjera emisione dhe e filluam të na gryen zorët që në këtë. Apo nuk është edhe mëngjes tani. Për ne është drejt. Të përshëndesim shumë fort, po. Ishte shumë kënaqësi biseda me ty. Faleminderit ju, kalofshi një ditë të bukur dhe miropafshim në të tjera takime. Miropafshim, gjithë mirë, gjithë mirë, miropafshim. Miropafshim. Shëndet gjithë mirë. Sa mirë, shiko, unë isha shumë kurioze për imazhin e saj. Edhe unë. Dhe sa po folit, po, do bëj këtë recetën tani, se vetëm nga zëri fillon edhe e identifikon. Ishte shumë e qetë, dhe të bënte, kishte një loj vetie që të bënte të digjoje, pa e ndalur. Po, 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 po. Kishte një...
E për ka zhjetër të mënyrë. Në sens shumë të bukur bisede. Dhe njerë nuk është nevoja t'i bërtasës gjërat, edhe kur i gatuan, ose. Po t'i prezentojmë të fëtore që të kemi pak më vëmër, që nëse nuk i prezentojmë. Ose t'i lem njerëzit me kureshti? T'i lem në suspansë mënyrë, do të kemi një peshë ngritës dhe një... Kompozitor. Pra. Kompozitor, por që profesionin e vërtet e ka kitarist. Ka marrë kitarë, do të thoshtë Romina, për shumë? Jo, s'ka marrë kitarë. Se dhja do të shojmë, po në e bëri surprizë. Po, asë emrë nuk e themi, do të? Ja, mos i themi. Suspans. Mos i themi sot, e ndryshën rjedhën. Shpun gri si për brënda, po pra, ashtë u dhe. Sa të dili mjerë nga rjedha, tani do të darin gjithë pjesë në emisionë. Mirë, do të ikim publicitet atërë, që të i presim të ftuarit, vetëm pas pak që ndroni me ne. Suspans. Jemi rikëthyër në studio. Pa borën, ju desh të largohë, e themi për të sjaruar të publiku, ju desh të largohë për një emergjensë të stajën, por është mirë. Ne do të vazhdojmë me emisionin, kemi në studio Krist Ramadanin, direkt nga Evropiani për shëngritës, mirë mëgjes, mirë se erdhe, kënaqësi që kemi. Mirë mëgjes, Krist. Mirë mëgjes, mirë se erdhe gjeta. Një emër, le të themi, i ri, sa i përket medaljeve, po themi në peshëngritje, sepse janë medaljet e para që ti merë në një kampionat evropian, të themi, për të rritur. Po, është e vërtet, janë medaljet e para, jo vetëm për evropian, po janë medaljet e mija të para ndërkombëtare. Më për para kam pas rezultat më të mirë vendin e 5 në Europë me para të rinjtë, kam pas një periudhë dëmtimesh, mbas nga 2018 deri në 2020-ën, pastaj në Europianet 2022 që për të rritur që u zhvillua në Tiranë, kam dalë në vend 7. Edhe vit në kaluar në Armeni dola në vend 8 dhe këtë vit në kampionë Europë. Si i mbanë mund gjitha? Gjitha këto që the. Si mos i mbanë mund dhe i sa djerë s'ka hedhur e i për ato. Êshtë vërtet, është vërtet. Ne kemi në studio 2 medaljet e argjenta që ti ke fituar në kampionatin Europian dhe kanë qënë 3 medalje gjithsej të fituar nga sportistët shqiptarë, një nga e kanë qërimaj dhe 2 nga ty. Më tregu pak për emocionet e asaj gare. Unë kur shofa të peshën që ti ke ngritur, 190 kg, dhe shof fizikun tënë, që dukesh me këto robat një qënë kashi thjeshtë, më simore, simore mund t'ingresh 190 kg. Ajo t'ka pritur që t'vije si hulku sot. A, të po i komentoja. Ka diçka, ne peshkënicat për herë në thonë, në thëmë drejnë të nga që gjithë thonë, ju merin me shtangë, ju merin me sportërën fizike dhe da presin gjithmonë që ju presim të jetë si këshu. Presin që ty mos të nëzërdera pa kërë të galush. Ndryshe nga bodybuilding, si të thuash, ne kemi trup më të finuar edhe ndaj në duke mi edhe këshu si të vejgjër. Për të kaluar të medaljet, këto janë dy medaljet e mija në shtytje dhe në dy garësh. Kjo është diploma e dy garëshit. Medaljet tjetër ishte e fituar nga Arkan Qerimaj, në shtilin e shkëputjes. Normalisht, kër i shof, ndihem shumë i lumtur, edhe sajrë që i shof, kujtoj atë moment që ishte emocion që nuk e përshkruaj dot se sa i lumtur jam ndjerë, kër kuptova që gjithë mundi, gjithë sakrifica, gjithë lodhja u shpërblye. Edhe tani duhet me nduar për vazhdimësin, se duhet kemi vju e shmëri. Po, prit shionjër suksesin e viktërën. Kaloj, ja, fillon... Kur fletë për vazhdimësi, Krist, Shqipëria është dieta shmëj që peshëngritja është një sport këtu në Shqipëri që gjatë gjithë kohës ka dhënë prova që është një sport shumë i suksesshëm, ka pas edhe sportis shumë të suksesshëm, po kur fletë për prova, si mund t'ja bështi prova akuma më të mira se kaq dhe sa mbështetje ti gjenë për t'i dhënë ato prova? Normalisht, mbështetja të tek ne fillon 100% në momentin që ti arrin diçka. Atë nuk është ajo, akoma nuk jemi në ato etapa që mbështetja të vazhdoj kur ti e duku përgatitur për të bërë dikush. Unë, ajo që kam për detyrë, unë është që të vazhdoj dhe të kem këtë dëshirë dhe këtë pasion, gjë që se besoj do më shteroj kur, edhe ndaj mendoj që do vazhdoj dhe do performoj në nivellet lartë atë për një kohë shumë gjatë. Thjeshtë duhet jemi me këmë tokë dhe të kuptojmë që e mira nuk ka fund, edhe pra që kohë sa ne bëjmë maksimum në vetës tonë, mendoj se gjërët e tjera vinë vetë. Po kur e ke njësur ti peshëngritjen?
Unë kam nisur përshtinë në moshën 6 vjeçare. 6 vjeçare. Pa u futur në shkollë, pa u futur në klasë parë akoma. Okej. Po. Ke pasur ndonjë person në familje që merrej ose dikë që ti e ndiqe dhe e shije si idhull, le të themi, në atë moshë? Nuk kam pasur sportist profesionist në familje. Mami ka pas marrë sportin e notit, po jo prej shkak pamundësive. Nuk e ka vazhduar dot profesionalisht. Ajo ka qenë iniciatore kryesore që unë të merrem me sport. Edhe kam provuar shumë sporte, se mami nuk është se ka pas shumë qef të merrem me peshqitje, të thënë drejtën, sa normalisht. Ka drejt. Edhe kam provuar shumë sporte. Këto foto shumë bukur, ajo foto. Pa kur shoh këto fotot, nuk e di. Futboll, basketboll, gjimnastik, gjitha llojet e sporteve, edhe më në fund kur ata e kuptuan se unë kudo që shkoja sa shifsha i shkof shese. Ngrije. Shkoja dhe bëja... E përdurje si shtanë. Po, po. Edhe mami u dorëzua në fund dhe vazhdova, që për e tërë s'kam ndaluar më. Shohim këto fotot dhe nuk e di çfarë emocioni të sjell ty, të shohësh këto fotot kaq i vogël, duke ngritur ato peshat, nuk e di se sa kile mund të jenë aty dhe sa normale mund të kenë qenë për moshën që ke qenë ti. Nuk kanë qenë shumë kile, okej, normale, po kur i shoh, them sa shumë rrugë kam kaluar se kur e mendon, kur njeriu normalisht i duket sikur koha kalon shumë shpejt, po kur kthehet në kujtime dhe kujton gjitha gjërat që ka kaluar, duket që me vërtet ka kaluar shumë kohë gjatë me gjithë të mirat dhe të këqijat e sportit. Po kush janë për shembull këto të mira dhe këto të këqija? Po ne i listove. Të mirat e këtij sporti janë që ty të bën njëri më disiplinuar. Sporti të bën njëri disiplinuar, sporti të bën që ti të kesh një jetë kontrolluar edhe ti jesh i kujdesshëm për shëndetin tënd, ti jesh i kujdesshëm me temperamentin tënd, me familjen, me njerëzit që të rrethojnë, ti ke disa orare, ke disa plane, afat gjata dhe afat shkurta. Nërsa të këqijat janë që disa herë nuk merë mbështetjen e dur dhe shef që disa gjëra nuk janë aq të pastra sa ç'duken. Ka ndodhur personalisht me ty në karrierën tënde që të kesh një zhgënjim që të ka penguar për të ecur para? Kam pasur, po thjesht nuk është se i mendoj shumë këto gjëra sepse jam me atë mendimin që njerëzit në jetë kanë etapat ndryshme. Edhe normalisht, disa herë gabojmë ne, disa herë gabojmë tjerët. Rëndësishme është kur ti me vërtet do diçka, nuk kepse të merresh me gjithë ato përqendrime që ndodhin, thjesht duhet të fokusohesh te objektivi kryesor dhe ta arrish. Dhe ti këtë e ke pas veçantitaten, sepse në momentin që unë kam kërkuar emrin tënde, i kam hyrë qik më thellë historisë tënde, dhe kam lezuar që intervista kur ti ke qënë më i vogël, e shifja me tituj të mdhenjë që ti thoje, unë të thyrë rekorde, do bëhem. Shifja një loj ambicje në ato deklarata që ti ke dhe ndërvite, një loj vendosëshmërie, edhe... Nuk je kotë këtu kuje, ke punuar shumë, ke pas ambicin dhe ja ke arritur. Qëfar rekord është synojët i të thyje në atë periudhë dhe sa e shë vetën të realizuar sot? Kam pasur mendimin, pak ka qenë dhe mendimin adoleshente, normalisht vetëbesimi nuk kam munguar në njerë. Objektivat e mija kanë qenë që më parë të thyje rekorde dhe i vendose vetës situasht disa limite. Po, ajo që unë synoj tani për vetën time është që të le shenjë historinë e sportit shqiptar, si që kanë lënë shumë sportistat të tjerë, si Brigen Calja, Daniel Godeli, Erkan Qerimaj, e tjerë e tjerë. Edhe këta dhe shumë sportistat tjerë kanë qenë inspirim për mua, kur unë kam qenë i vogël, edhe normalisht për të bërë i madhë duhet ndjek është më dhejnët. A Shqipëria vëndi duhur i mundësive për të arritur në këtë sport? Gjdo vënd është vëndi duhur për aqë kohë sa ti punon fort edhe nuk mundo është gjesh justifikime për gjërat që të ndodhin. Po thjeshtë je korrekt me gjitha gjërat që
Po në vetvete, ti si Krist, me punën që ke bërë, me talentin që ti ke, me investimin e kaq të madh që ti ke bërë tashmë në sport gjatë gjithë këtyre viteve. Nëse do kishte qenë Kristi në një shtet tjetër, në një vend tjetër, mendon që do kishte arritur më shumë? Ka diçka në vende të tjera. Vetëm ndryshim që është me vendin tonë që ata kanë më mirë është kanë fonde më të mëdha për zhvillimin e sportit, që nga mosha e vogël dhe deri kur çdo sportist le sportin. Tutaj ne, në momentin që ti arrin një medalje, them ose një eveniment dalë shumë mirë, shpërblimet mbas kësaj janë shumë të mira. Okay. Është ligji shpërblimeve është bërë shumë i mirë dhe normalisht nuk kemi si tankohemi, gjithashtu ka edhe një merr atë stimulin pozitiv. Po, merr stimulin pozitiv, tani është bërë edhe ligji që në momentin që del kampion Europe, nën kampion Europe, del në futesh në treshet botës me grad honorifike. Gjë që kanë vende si Italia, Greqia, Spanja, mos gaboj, Bullgaria. Dhe në këtë moment ti ndihesh mirë kur e di që janë këto shpërblime. Ka gjithashtu edhe trajtim special nga klubet për kace vendore. Por, si që thash, vendet e tjera thjesht kanë këtë pjesën që ty të ndjekin që nga momente që ti vazhdon sportin dhe deri kur ti e lë atë. Kjo pjesë duhet rregulluar këtu te ne, që ka vend për përmirësime, që duhet shtuar buxhetet dhe fondet për federatat për kace, për klubet sportive, që të kenë mundësi që të rritet edhe stafi, trajnerët duhet vlerësohen më shumë. To janë mendimet e mia për ato gjëra që duhet përmirësuar. Pastaj, normalisht duhet para edhe ku kemi qënë, si ka qenë më përpara, ne dim shumë mirë, unë kam qenë i vogël kur shifja sportista të ndryshëm që kërkonin gjëra minimale. Tani ne palestrat kemi shumë të mirë, mund të them që është një nga palestrat më të mira në rajon e sigurt, po edhe në Europë shumë pak palestra ka si palestra jonë. Se më vërtet është bërë investim shumë i madh për palestrën. Është vërtet. Kris, të ndalim edhe një herë te fakti që ti the ti e rritur me emrat e peshngrizëve që ne kemi kaq suksesshëm në Shqipëri. Edhe çfarë emocioni të sjell ose kur e shef si pamje ose në momentin që more trofeun dhe ti tashmë ke pasur ju për shembull Erkandin dhe je në të njëjtin podium dhe merr medalje me Erkandin. Në momentin që unë pash veten në vend dytë, isha shumë i lumtur, në ato momente kam qenë dhe si utuar, di që kam vajtur të trajneri im të Sokol Bishanagu, cilën falenderoj shumë për gjithë për kushtimin edhe durimin me mua, edhe normalisht më bë qefi edhe që ishim në të dy me Erkandin podium. Erkandi është pozitiv në stërvitje, mundohet që ta ndaj eksperiencen me mua dhe vlerësoj këtë si gjë. Edhe momentin që mora medaljen, që u mbyll gjithë ceremonia me medaljes, di që ka marrë mami telefon. Edhe ka marrë në kamerë edhe ka qenë gjithë familja aty edhe unë vetëm i tregoj medaljen dhe kam qenë aq i mbushur sa duke i thoja shumë fjalë, thjesht ishim që të gjithë për lotur edhe normalisht ajo është një moment shumë i bukur, pavarësisht ato janë lot, po kur janë lot gëzimi janë. Çfarë mendon mami tani se ka qenë kundër karrierës tënde në fillim, po tani që ti sjell medaljen dhe mami s'ka qenë realizuar. Nuk ka qenë thjesht kundër sepse kishte frikë. Ka pas thjesht merakun tim. Po, kur s'ka qenë, në qofse ka një person që mua më bështet në gjitha nismat e mija, ajo është mami ime dhe nuk e di, normalisht është pak bazike të thua është mami ime, po si çdo nën, normalisht, po me vërte kam pas për erë, kam pas marrëdhënie gjithmonë si shok dhe shoqe me mamin time dhe kjo mendoj që më ka pjekur shumë edhe si djalë dhe më ka bërë të kuptoj që gjërat ti kuptoj gjërat më mirë.
Shumë e veçantë fakt se kjo marrëdhënia e djemve me mamat është gjithmonë shumë e ngushtë edhe në rastin tënd pra shumë e ngushtë duke pasur parasysh edhe faktin që çfarë sporti është. Edhe që një grua pra, një mama, nuk e kupton ai shumë se bo, thot mu vrat çuni. Tu duhet të diljat, ka ndodhur që të kesh pas incidente të tilla që mund të jesh lënduar në prova ose në gara të ndryshme dhe ai reagimi mamit pasaj. Po të kam thënë, nuk bën ky sport. Ka ndodh, mua ka ndodh ditën time shumë të rënda në karrierën time, në vitin 2018 dhe më pas në vitin 2019. Sa po u riktheva, ndodhi prap dëmtimi rënd. Po kur nuk më ka thënë fjalën që t'kam thënë, ose gjithmonë më ka mbushur me shpresë dhe kurajo që çdo gjë kalohet, edhe kur nuk më ka thënë që të dorëzohen. Ama jo e ka përjetuar, se të shohësh djalin të dorëzuar, nuk e di çfarë lëndime, se thua lëndime serioze, po çfarë ke pasur? Kam pas dislocation të brylit, edhe zhvendosje edhe futje të pjesme të ligamentit gjurit më pas. Normalisht tani me shpes me mendim të Zotit edhe me fizioterapi, normalisht gjerë rastin falenderoj edhe elit fizioterapi me veçati doktor Gjergji Bibën se duhet. Normalisht tani jam në gjendje mirë fizike, psikologjike, ndihem shumë mirë me momentalisht. Edhe siç e thash, mami e kanë përjetuar shumë keq. Po është shumë e fortë edhe për herë është munduar që ta fshehet atë mërzinë e vet edhe atë lëndimin e vet edhe ka gjetur gjithmonë foshën që më shtyj mua përpara edhe kur mos dorëzohem. Përveç mamit, me kë i ndan Kristi triumfet e veta? Unë triumfet e mia i ndaj me gjithë njerëzit e mi të zemrës, me ata janë shumë të rëndësishëm ata që kanë besuar te unë kur askush s'e ka besuar që kur gjithë thonin që ky nuk arrin dot gjë. Ka pas shumë të tillë që ka pas. Ka pas, po edhe ata janë pjesë e suksesit normalisht. Edhe ata pa ata njerëz. Kanë qenë pjesë të fisit këta? Jo, s'kan qenë. Kam pas ku mund të bëhet të gjithë për shkak të thotë ty që s'do bëhesh? Si e xhelozia? Xhelozi, normalisht, edhe po njerëz ndryshëm, mendime ndryshme. Po nga kolegët ke pas bryla? Si në çdo vend tjetër, kudo ka njerëz pozitivë dhe njerëz negativ. Po pra aq kohë sa ti nuk e lejon të ndikojnë në energjinë tënde, ata të vazhdojnë punën e vet dhe ne vazhdojmë në rrugën drejt suksesit. Çfarë tani, çfarë ke në vazhdimsi? Çfarë kampionati ke tashmë që do përgatitesh për të shkuar? Tani në fund vitit është kampionati botëror që zhvillohet në Bahrein. Unë kam për detyrë të vazhdoj stërvitjen edhe ta kem mendjen të fokusuar plotësisht tek ky sport. Sepse ai është dëshira ime është që ky sport të jetë armja ime. Edhe shpresoj që çdo gjë të shkoj mirë. Ka faza kualifikuese paraprake për të shkuar? Nuk ka faza kualifikuese. Faza kualifikuese në sportin tonë ka vetëm për sportin e... për në Olimpiadë. Po normalisht duhet të arrish një dygare, si thua, që të marrësh pjesë në nivellet larta. Aty synoj që të jem 18 njerët e botës. Normalisht unë garova me kampionin e botës, italianit që doli vënd parë, që më rafi mua me një kile. Një kile së shumë. Ka qenë... Për një kile dhe në vënd parë. Vitën e kaluar në botërorin që është zhvilluar në Arabi Saudite, ky ishte edhe kampioni botës. Do më thënë, rezultati nuk është shumë largë. Duhet përmirësuar disa kilogram në dyja stilet, pak më shumë në stilin e shkputjes. Edhe normalisht synohet edhe medalja, është e arritshme, po do shumë punë, edhe do... Të paktën ti di dobësi dhe pikat e tua të forta. E cishme është që unë jam përshem për gjithat të mirët edhe të qëtë. Në gjitha sigur që ti do në nderosh dhe atje. Falenderoj, është pak falenderoj. Po, tani, një pyetje si kletëshme që do s'do do japësh përgjigje. Po? Okej, medalje, po qëfar qmimi monetarë fshiet pas këtyre medalje? Sa le ke marrë, do me thënë?
Momentalisht s'ka marr akoma. S'ke marr akoma? Sepse sipas ligjit duhet kalojnë merret shpërblimi brenda 3 muajsh. Okej. Okay. Po për sa bëhet fjalë, po, cila është vlera që ti pritet të marrësh? Normalisht të duk si e mirë Romina të fillim. The Romina gocë e mirë. Si që femra nuk pyetën për moshën, as... Jo, jo, më pyet, a them për moshën, që... As meshku do pyetën për... Po jo, aj, shiko, ka shumë njerëz që ndoshta e din shumë mirë se sa është çmimi. Kështu që unë po të pyes që ta di dhe unë, edhe pak në zonja që po na ndjekin se çunat e di që ndoshta e kuptojnë. Shpërblimi për vendin e dytë në, në Europian është 20 milion lekë të vjetra, për vendin e katërt është 8 milion lekë të vjetra, dhe dy garshi ka po 20 milion lekë, por paguat 30% dy garshi. Normalisht, unë s'jam dakord me këtë, që kur është bërë ligji, se dy garshi është, është mbledhja të dy stileve dhe në fund në Olimpiadë që është gara më rëndësishme dy garshi merret medalje, po kështu e kam menduar. Nëse e rëndësishme është që pas një 3 muajve ty do të shohim me pushime. Jo. Se, jo. Lekët prapë aty do investoj. Aty do jem. Me pushime kam qenë edhe para se a, mirë, mirë, tashi, mirë, mirë, kuptoj. Ne durojmë shumë pushime edhe shumë stërvitje, ti bësh gjitha bashkë, njeriu ti duhet gjitha njetë pa diskutim, edhe shumë suksese në vazhdim se je vërtet një djalë që sot edhe tregove që je edhe i thjeshtë edhe ke një mënyrë shumë të mirë komunikimi. Durojmë shumë suksese në vazhdimsi dhe patjetër na nderosh akoma më shumë me çmimet që ti do fitosh në vazhdimsi. Falenderoj, ishte kënaqësi. Ne do na kesh gjithmonë për krahas. Faleminderit shumë. Faleminderit ju. Do të shkojmë publicitet edhe do të rikthehemi pas pak me një kompozitor, po se me kitar, se me pa kitar. Jo, nuk do ja themi. Jo, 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 fare do ja themi. Jo, jo. A të shkojmë pak? A pyete ka kitar apo jo me vete? Jo, kitarë nuk e ka me vete, po ka shumë për treguar mbi të gjitha ai shumë këngë që i transmetohen o Zot. Të gjithë do ja njohin kush ai është. Kemi pas pak që ndronë me Gë, gërma parë. Pas pak. Jemi këthyre në studio tashmë dhe në studio kemi një nga ato kompozitorë që ka dhënë shumë për muzikën shqiptare, ka dhënë shumë në shumë dimensione të, të muzikës shqiptare, pa diskutim në, në anën instrumentale, por dhe në anën e kompozicionit. Është një nga ato emra që pa tjetër njihet se ka bashkëpunime me shumë këngëtarë të njohur të, të industrisë muzikore shqiptare. Kemi kënaqësinë të kemi sot në mëngjes në studio, Gent Myftare. Mirëmëngjes, mirëmëngjes, kënaqësi, mirë se na erdhe. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Kanë bërë ndonjë prezantim më të densë se ka Gent? Tha, shiko, unë thash pak tani për momentin. I the të gjitha. Unë thash pak tani për momentin. Nga që njihemi me Rejën dhe më herët, besoj që Rejë kishte këtë pak kështu si përgdhelje miqësie domun. Jo, nuk është përgdhelje fare. Nuk e teproj. Faleminderit, mirë se jeni. Ne do bëjmë fakt një bisedë sot, le të themi do fillojmë që në fillimet e karrierës së Gentit për të bërë një kronologji të gjithë jetës tënde, qoftë në planin personal, qoftë në planin profesional, pa diskutim. Dua të di pak si kanë qenë fillesat e tua në muzikë në Shqipëri? Fillesat e mia, po flasim për fillesat e skenës apo në tërsi, domethënë. Në tërsi, mënyra se si ti fillove të merresh me muzikë. Unë di që ke qenë 10 vjeç kur ke pasur ato shkëndijat e para në muzikë. Unë kam bërë shkollën e muzikës, pra në klasë të 5 kam konkuruar në shkollën e muzikës në shkollën e mesme Anufrit në Elbasan. Aty fitova, dhe më thënë, gjatë atër ishte me konkurs, dhe më përcaktuan për degën e kitarës. Kura me ndoj sot, them që jam me fatë, sepse mund më jipni në klarinetën. Se, më qaka klarinetën? Jo, s'ka asë gjë, të shkojnë në përdas, më disha në regullu, po... Po, bre! Kishe kërëmë më shumë lekë. Por sot, kur e shoha të mërdhenë t'je me kitarën, jam me fatë. Besoj që ndë njerë gjërat bën, sepse në themi janë të shkruajtura. Sa vjetë që shenë kur të karën kitarëa për herë të parë në dërë? Për herë të parë, shiko, në klasë të 4, para se të shkojnë në shkollë në muzikës, isha kë shpjepi o njëjt dhe isha për mandolinë. Mandolina, a instrumenti i vogël, me ato telet e ngjitur këto, dhe një moment unë shkoj ke një zyrë, edhe kishe instrumenta, fizamonik, kitarë, piano, këto, dhe shof kitarën, dhe them,
po si mund t'i bish këtit instrumenti, po, nuk, okay. E mbaj mund dhe akoma këtë. Sepse ishin telet pak më të me apsi më të madhë se mandolina, pra më duke diçka pa arritshme, pra të që i bini kitarës, toj, po si i bini këtit instrumenti, sa të zgjuar ata. Po si mund dhe këto, adi bia unë dhe një herë, edhe kështu, pastaj, pra ndaj them që ndo një janë të shkruajtura, edhe në klasë të 5 filova kitarë, dhe në klasë të 6, isha i nxënësi që nuk e kuptoja as vetë, as vetë që e kisha një talent, nuk e kuptoja dot. Edhe pata një ndryshim me një profesor tjetër, edhe ai më vuri në shina dhe i rept, edhe duhet ishte i rept, me se duke da i kuptoj talentin e gjitha këto. Po në atë kohë kam përshtypjen që ke urryer. Jo, se kam, dhe në klasë 6, kam thënë gjdua unë këtu, sepse doja të bësha futbolist, se shkoj edhe në futbol. Okej, okej. Por, nga fundi klasës 6 pastaj, janë disa histori, sepse nuk del dhe koha, por është diçka që do një emision të tërë për të thënë, por pas taj filova që të ambientosha dhe të doja shumë. Filove të ndje të ndin si instrument, pas instrument. Filove të përvecoje. Ke filluar, ka qenë ajo periuda e adolescencës ndoshta që ti, okej, suksesi me gocat kuptohet, po në gjo, shif par. Dijet i bje kitarës, filon ndoshta grupet e para. Jo, s'kishte fillu akoma. Me shushtëm si adolescent. S'kishte fillu akoma, flasim, po thua, për ke shkolla mesme pas taj? Po, ke shkolla mesme, po. Ke shkolla mesme nga që ne ishim brezi, dhe më thënë, le themi filo-amerikan, dhe më thënë, ishim brezi që përshtatëm me kulturën amerikane, sigurisht, dhe u rritëm me një herë me rokun, me grupet e famshme, këto, fillun në ato ndryshimet qofë politike, por edhe sociale, dhe në ato vite, në kam qenë në vitë të dytë, kur shkollë të mesme, kur kam dalë prej të parë në festival këmëtar. Kam qenë, po dhe 15-16 vjetë, sa mund tisha atëre, dhe aty ka qenë era parë që unë përbalësha me një skenë të madha, atëre vetën festival ishte, pra festivali prodhon të muzikë për trek. Nuk ishte, festivali prodhon të artist, prodhon të figura, atëre, atëre. Dhe akoma s'kishte fillu kjo pjesa, po me që tim ke thonë që kemi edhe me Redoni, kështu që po le për më mbraba atër pjesën. Atër pjesën e adolescencë lidhe me suksesin ose me vajzët dhe me këto. Ja, të pjusë tani direkt. Po. Erdi e brigada. Masovi vetë në shteg. Të ndije të luaj në kitarë në atë kohë, të bënde motor heqës për vajzat, ka ecur, ke filluar të bëje serenata atyre poshtë bakon? Serenata jo, se korçarët, mishte mi të mirë, më të mirë, unë dhe të toja sot në showbiz, unë i kam korçarë. Erdhë më mbraba këshu si emocion dhe si shie, por atë kohë, sigurisht, tishe një rocker, me kitarë elektrike, me flok të gjata, e tjere. Kishte sensacion, po. Trend. Dhe një ndër momentet kulminante që unë të thoja që aty filloj, ishte Redoni, pra me Redin filloj gjithë shka. Besoj që unë nuk besoj tek rastësia, dhe më thënë, dhe njerëzit neve, ne mendojmë që u takojmë rastësisht, erdi rastësisht, e këtu. Si ka qenë takimi, me që po e thua kështu në vjetë? Takimi ka qenë, pra, dola me një grup tjetër unë në Fizar Komtar, me grupin Akull Thyjes atëre, ka qenë grup shumë interesant, simpatik. Edhe ata grup legendar në vetëvete, në stilin e tyre. Po, djemë shumë talentuar. Po, atë ko. Edhe, mi po, me së duket, kisha spikat në atë fushën tonë. Edhe, një dit të bukur, geni se me që është fotot, anë i përshat e qunat. Sa fotot lashta. Po, të mom. Sa nostalgjike kur e shet, anë i në këtë moment. Shumë nostalgji. Këtu jemi gogjat rridur. Edhe këtu.
Vjen geni ke shtëpia ime, po tani më kujtohet që vjen geni edhe babi dhe mami im, kupton se kur ishim sikur isha nuse dhe doni po vinte thënë. Me të kërku dorë. Me u marr, më marrën të marrin djalin dhe kitarën e tij. Edhe vjen aty, geni u bë sebeb sepse ishte pjesë e grupit të Redonit. Me sa duket kitaristi i për ardhës ishte shkëputur për arsyet e tij, etj, dhe i duash një kitarist. Vjen Redoni tek shtëpia ime, aty njihemi, edhe me Redonin pastaj filloi gjithçka. Aty filloi gjithçka. Pra për mua flas. Kemi bër këngën e parë më mohove, kemi pas një histori finale, atyre ju e dini që atyre asa koha finalet ishin, domthonë ti hyen finale dhe mendoje që jeta është mbaroi. Kjo mbaroi, po. I preket gjitha një. Po, edhe ti se kuptoje, domethënë duhet ta preke këtë ndjesi e që të kuptoje me të vërtet është finalja apo është suksesi. Kënga në të vërtet është suksesi. Pra se kuptoje ti në atë moment. Kjo ishte kënga parë? Kënga parë, që unë marr pjesë me Redonin. Sigurisht Redoni atëherë ishte, le të themi, Luiza Ellisot, ëh. Oh, pra... tani po ke fol, tani fitove audiencën. Po, sigurisht. Tani mbaroi emisioni, a dolim asaj që dom. Përshëndetje. Se kemi mik të mirë. Edhe vitin tjetër në 94-ën bëjmë këngën diku luajmë ndër nesaj. Aty ka qenë kënga piknisja, aty për të parë aty provova suksesin. Pra, këngëtarët e kanë atë suksesin e parë, më të madh. Por unë si kitarist kështu me stil, me rocke, me kaçorela, me solën, me këto gjëra. Aty e kam dhënë për të parë suksesin, një sukses që ne sa kemi dalë nga Pallati i Kongreseve, ishte tur me vajza. Cili jeti të kjo foto janë? Ja ta mbajmë dhe një... Do rikthejmë dhe njërë foto në... Jo, këtu të njojmë, po. Tek ajo fotoja e vjetër. Ja, kur të kaloj, do të pyes prapë. Ndërko, po shiko, ja, ma jake, ja. Jo, këtu është më mohove, po. Këtu është më mohove, okej. Është kënga parë, pra. Ajë me syze jam, o. Ai më vjen vetë fjalë ky festival. Ky është 93-shin. 93-shin. Po diku luaja me ndjenjën se më pas kur erdhi? 94-ën. 94-ën. Po si u krijua si këngë? Sa ajo është një ndër ato këngë që atëre, kjo këngë është shumë. Ne me Redonin patëm një kimi të paparë. Okej. Një kimi të paparë. Atëre Redoni, domethënë un si antar i ri, po edhe me energji të madhe. Un jam vetë tipi që jam energjik. Unë jam akoma energjik, edhe në sot kur punoj në studio. Sërse jam ai tipi që them, ok, bëra këto, po jam akoma energjik. E kam këtë. Edhe Redoni më shkojmë në Tiranë, ke Akademi e Arteve, më thot, kam një këngë, thot, më ka ardhë një melodi, një kompozim, edhe ullet në pjana dhe më tregon këngën. Kënga ishte, dhe gullojme dhe nësaj, edhe që mërë në parë që gjova, thash, kjo është super këngë. Se dije, kisha atë ndje si merdi, pak shumë. Do në kërtosh pak refrenin rej? Kjo sektor rej, mirës. Karri për përgatit. Shumë e gjatë. Karri për përgatit. Ta hap tekstin unë tani. Karri për përgatit. E zëmë bërë. E një tekst shumë i gjatë. E bëm, Redoni kishe kryur e këngër, dhe vjen të këshpja ime, kemi ndetër dy javë, tek dhoma ime, morëm instrumentat, aty flinim, aty shkruanim, morëm dhe bendin, genin me Altinin, aty unë për e të parë kam orkestruar një këngë, është orkestrimi imi parë. Sa krenar je për atë orkestrim sot? Shumë krenar, sepse ishte orkestrimi që ishte momenti dhe kënga, që mu më dha të kuptoj që dhe më thënë Zotim ka lindë për këtë punë. A shef gabime kur shef tani se sa ke e, cërë se sa eksperti e bërë në atë që bënë dhe kur shef gabime pa fundë. Gabime pa fundë. Besoj që kam bërë shumë gabime sa më kanë rritur. Nëse së do bëhe gabime, së disha kjo që jam sot. Dhe sot ti je një nga emrat kompozitorët që punon krahas këngëtarëve më të mëdhenj të momentit, shohim gjithandej emrin tënd. Çfarë të bën ty kaq të kërkuar nga artistët shqiptarë? Shiko, unë mendoj që
kërkesa vjen momentin kur ti nuk e shikon muzikën si një pjesë trofeu, domethënë që thua që un do të marr këtë çmim, do të do këtë sukses, do këtë, do të, po un jam un e shijoj muzikën pafund. Pra unë me muzikën unë jam i cilëtir me muzikën, nuk gënjej dot. Pra një artist i them që kjo këngë nuk bën. E pra, këtu doja të ndalesh, ose kjo këngë që kam bërë për ty, po, kjo këngë që bën për ty. Kujt, se duam emrin e? Emas ti them dot sepse po çfarë ke refuzuar eksaktisht? Jo se fjala bie për shkak, kam bërë një këngë, edhe i them një këngëtar, i them un kam bërë një këngë. Po. Por nëse ti nuk vjen në studiot me hedhë zërin, pra nuk ta përsaktoj, do të them që është për ty fix, momentin që s'ta kam dëgjuar në studio. Do ta shohësh një herë të plot. Ta dëgjoj. Nëse un do ta dëgjoj, edhe story këngë dhe mos e merr. Nuk bën për ty. Pra, to janë gabimet e parë që kam bërë, pra ai qef i madh kur hap studion, fillimet i thup vetë këngëtar me emër, thonë ta bëj, ta bëj, dali emër e këto. Ndërkohë ti këtë se ke më, sepse ke merr përgjegjësi. Edhe për vetën tënde dhe për këngëtarin, i thua, kjo këngë nuk është për ty. Nuk në të s'do na bëj mirë as ty as mua. Po në momentin që këngëtari është nga ato këngëtarët kokëfort që eu e du patjetër, o Gent, se unë dashuroa me këtë këngë, e dëgjoj nga mëngjesin dark tani që më ke çu demon. Unë s'flas se ka plot. Unë e dua patjetër, o Gent, ka plot kështu. Çan do thu tani? Bën ti modifikim në atë material, mundohesh që t'ia përshtasësh që edhe atit i bësh shefin t'ia japësh. E kam bërë modifikime, por unë mendoj që nëse një këngëtari i shkon një këngë dhe unë filloj bëj modifikime, në 90% të rasteve këngës i humbet shpirti dhe kënga nuk godet. E kam bërë, ka rastis shumë herë. Edhe kam thonë këngëtarit në fjalë, kam thonë që kënga nuk e ka më atë shpirtin e vet. Jo, po unë e dua kështu, sepse ne un kam një emision për këngën We Are The World të famshme të vitit 85, është në Netflix, edhe aty shija domon që këngëtarët funksionojnë njësoj edhe atje. Pra, Lionel Richie ja tregoi këngën Cindy Lauper dhe i thotë që kënga është kjo, ajo thotë po nëse më thaj dashuri që kënga është hit, nuk e këndoj dot, ajo shkoi si përfundim, pra kjo gjë ndodhta gjithandej. Ka këngëtar për shkakun që nuk e marrin nuk i referon këngës dhe shijes tënde, por i referon të dashurit, kushëririt, kushërirës, motrës, fisit. Pra ti për herë do thotë, po mi, ok, dakord, nëse të pëlqen, bëje çat. Po duke folur për këngët e tua, qofse unë të kërkoj ty që të më rendisësh, le të themi, një top 5 të materialeve të tua, jo më të mira ndër vite, por materiale që ty të kanë lënë më shumë ndikim në karrierën tënde. Atëherë, vështirë është se janë disa materiale, janë disa këngëtarë që për secilin është një sukses, sepse ndonjëherë suksesi nuk matet vetëm në formën virale, por për një artist një këngë për shkakun që ka qenë suksesme, për atë dhe për mua ka qenë suksesshme. Për fanbesin që ai ka, për frymën që ka marrë kënga, për X-in. Pra është paq e suksesshme sa dhe një tjetër që ka më shumë fanbase edhe mund të krijojë më shumë viralitet. Po piknisja do ta filloja me Dekulojmë Dhe Nesaj, me këngën me grupin. Do të thoj një këngë tjetër që nuk është se është sot e dëgjuar shumë, por si por që ka qenë një shtys e ime si kompozitor. Një këngë 2011-s me Samantha Caravello në festival kombëtar. Diku ka qenë vend 3, vend 4, se pun pikësh diçka kështu është ndar. T'jemi sakt. Kam nevojë me Alban Skënderajn. Më preste më thërmosh me Randa Libohovën. Okay. Shumë e bukur. Opa, foli Romina, e ka të preferuar. Po, opa, shumë e bukur. Flas për këto. Po, patjetër, patjetër. Kënga e katërt. Listë e gjatë. E ka, do më ka... E po më ndonë nga 5 mikës vëmë. Hajde t'i gjej. Se mund t'haroj diçka, mund t'haroj diçka, besoj një këngë me Endrin, në këngë magjike,
ka qenë për atë kohë për stilin e këngës, jo këngë... Endri Stefi. Po, Endri Prifti, Stefi Shivlaj, sepse i e bërë mbiemër. I e bërë mbiemër. Jo, jo, ashtu thënë gjithë, unë i gjithë i stëmgjë. Unë thënë, po, po, e thëmë, Endri Stefi, vazhdo. Endri Stefi, Endri dhe Prifti Stefi. Endri Prifti dhe Stefi. Endri Stefi dhe... Po, po. Po, një... Do... O, zotë, Rami. Pra, është materiali, materiali në mos gabohem që ishte dedikim nga ana e Endrit? Dedikim e Endrit, po. Dedikim e Endrit, pra, është materiali, po, edhe është një këngë fantastike. E mbanë mund, ka qenë 2016 në duke. E mbanë mund edhe... Jo, ti se meriton, e ka qenë një tjetër. Aja është material tjetër, po nuk për e kujtoj momentalisht si është titullin. Ashtë më shumë këngë, nuk është pra për frymën që për hapja, jo. Është një këngë shumë e fortë. Nuk është nga, nuk është nga këto këngët këshu, dhe më thënë që, që ti mund të këndosh me gitarë ose indion. Ja to hitet e ëmbla. Cile nga këto këngë dhe do thënë nga të rrit, pastaj do zgjidhja nga të rrit, do zgjidhja Orë së Byllykun me Lorenza Sramon, që pati për... Pra, se shi që ndodhë. Në showbiz ti ke dy mundësira. Unë kam pas fatin, unë do thënë fatin e mirë, pra, që në momentin që më kanë ardhur artist të talentuar, le të themi atëherë Olsi ka qenë Kimikati, nuk ka qenë Ols Byllyku. Po, kishë ndër të parët që ke punuar. Unë e mora Olsin dhe Olsi më thot, "Gjendot, unë do dua të bëhem Ols Byllyku me ty." Po. Do të ikë nga Kimikati. Djalë shumë i zgjuar, pra donte të kalonte në një fazë tjetër. Pra nuk i pëlqente më që të ishte që njerëzit në një tardhme ta njihnin si Kimikati e këto. Dhe kënga atë e bëri Ols Byllyku. Këtë dhe të fundit fare... E kalove 500? E, po 5, ka një. Se ka dhe tjera. Jo, doja dhe të pësja që si është punosh me se cilin nga këto artistë që ti përmëndo ose artistë të tjerë? Si është e artistë shqiptarë që ty ta kanë zi edhe me kërkesat e veta? Që ndoshta mund keni bashkëpunime shumë të fryqme, po ka qënë një proces shumë i gjatë dhe i vështirë pune? Po. Sa janë, do thëjnë, se mund të jenë shumë në të vërtet. Kam një artist. Që ta kanë zi, e kuptova. Që e dua fort. Që e dua fort. Dhe... Jo se ma kanë zi, jo se ma kanë zi. Por, është pak kontravers. është, ndonjëherë, e ke parasysh kur ti kërkon e kërkon, por... edhe pse ka arritur atë pikën e shile që je aty, ti prapë mendon që jam as jam, a mundet, mund të kemë dhe pak më shumë, po të ndërkohë ka arritur aty. Emrin. Emrin dhe të them, se kam mikë shumë të mirë dua fort, është artist shumë interesant, shumë i veçant, nga miqët e mi më të mirë, kam dhe shokë lath parë, por... Por jo në sensin e keqë, jo se ma kanë zinë. Pra, është kërkues dhe më thënë që unë i them që kjo është, bëje këtë, më basë dy orë është, më thotë gjendë, thotë, më pëlqenë pas e të tjo, së më pëlqenë e këto, edhe pas e arritë një pikë, kur bjëndë të një dakord. Êshtë Arta Bazi. Okej. Por... Vlaj Drenit. Por, Vlaj Drenit, po, artist... Prande, po them, është artist shumë interesant dhe ndërmiqët e mi më të mirë. Po, më shumë pra, do anashkaloj këte fjallën ma kanë zi, po thjesht është kërkues. është kërkues, do njerë, edhe kërë arrinë atë që duhet, prapë kërkon. Ti e përmënde pak më parë edhe Luiz Ellin, pa diskutim. Edhe në këtë moment, në këtë famë të jashtë zakonshme që Luiz i ka në të gjithë shqiptarin, ti e duke punuar me të. Si është tani për momentin? Shiko, me Luizi mërdënja është ma eshme. Oke, pa tjetër. Ma eshme. Luizi, kur ka fituar e atët, ka fituar me dikur e mdene saj, me këngën e grupit. Dhe që atëre, kur takoheshim, thoshte që unë bëra këngën, në vinde momenti solës, e këte, e këto, ka që një mërdënje artistike edhe dashu që atëre. Sot Luizi është fenomen, është një ndër artistët që e do gjithë Shqipëria. Në vonë këte kanë vërtetuar jo vetëm brënda Big Brotherit, por edhe jashtë Big Brotherit. Më thënë, i kam quar një material, një demo,
unë mendoja që ishkonte. Edhe Luizit i kam thënë pikërisht këtë gjë, do të thënë që kam këtë këngë, po të lutem, do vish në studio të më këndosh. Edhe nëse kënga të ri, unë do ta them. Okay. Nëse nuk të ri, dhe them, Luiz nuk është, nuk të ri kënga. Pra, pra dhe në momentin, po, dhe në momentin kur unë e kryoj, nuk është përgjithësia këngëtarit, dhe? Po. Sepse unë nuk mund të të gënjej, them që kjo këngë bën. Unë them nuk bën. Pra, është përgjithësia ime këtu, jo e këngëtarit. Pra, këngëtari do një këngë tjetër, do një stil tjetër, do, sepse çdo këngëtar ka një range të ndryshëm. E këndoj, e pëlqeu, dhe më ka bërë një surprizë shumë të bukur. Edhe më ka thënë që me një kusht, ama, unë do vitha në studion tënde, por, tha, do marrësh dhe maman, se mama ime është fan se të rëbuar. Nga këto që nga mjesë deri në darkë, merë telefon dhe për Luizin, bëri këte, bëri atë, është e të rëbuar. U takuan, do me thënë. Do marrësh maman, tha, atë në studion, tha, edhe a i bërë një surprizë aq të bukur, i bleu një tufë me lule, e bëm dhe maman të famshme, u bë viral. Po kini parë që tashme ka bërë shumë nga këtë gjesë. Po, edhe duhet ta falenderoj edhe është një djalë fantastik. Kur dele ajo këngë? E pra, gjithë sve vesh. Tani unë e kam mbaruar, ja kam dhënë, ja ku e ke, besoj që... Bëj planet. Po, Luizi është në procedura për klipin, me sa kemi folur Mars. Shumë shpejt. Marsi, besoj Mars prill këto. Ok, ne i përmendëm gjitha sukseset të tua sa i përket jetës profesionale, karierës, por një nga sukseset të tua më të pëlla sa i përket jetës private është Kristina. Kristin, se po më dëgjoj Kristina, zemra babë. Vajza jote, që unë të shofë që ti e postonaj shumë, i dedikon shkrime shumë bukra, duke që keni i marrëdhënie shumë ngushtë me njëri tjetrin. E tani të shofë të emocionuar të kësa shef fotot. Është suksesi më i madh që ti ke tashmë? Kristina është me të vërtet suksesi më i madh dhe dëshirimi më e madhe. Edhe të ngjan të mersi shumë. Kristina është... Tani këshu me flokë shkurtra, po unë kam qenë adoleshent, dhe më thënë, asa kohë, me grupin kam flokët, ka flokët e mija, ka pathuj se atë fizionomin time, sytë nuk mi mori si gjyrë, po është më bukur së në gjithës, si nuk diskutohet këtë pjesë. Është i kuku. Dhe është, Kristinën e kam, e theme plot bindi që kam qenë babaj përkushtuar dhe vitet e para unë kam rritur vetë. Kush e di, aty në studio? Jo, në studio. Flasë, në më dhënë, Kristina Lindi, asa kohë unë kam punoja, ka qenë një ndër klabet më të famshme atë e Rozafa Palas, edhe unë e drejtoja anën artistike, mi po punoja natën dhe në mëgjes, bashortja ishte shkonte në universitet, në punë e saj, dhe unë e mbaja Kristinë vetë. Do më thënë, kam qenë për Kristinën nga mëgjezi, dhe sa vinte bashkëshortja. Këpashur të lidhjën e veçanë. Po, e kam rritur vetë, dhe më 3-4 vjeqë po njerë. E qoja në Qerdhe, në Koposh, e tjerë të mërë. Edhe kur është rritur në shkollë, në mbledhi me prinder, dhe jam shumë kërnar për Kristinë, sepse sot është studente. Ore, ka që bukuroshe sa është si a bënë me këta djemë që më këtë vërdalë. Tani unë... Je bëbaj e rep? Unë të temë, unë jam i rep të jo. Por kërkues për më të mirën, më shumë jam një shok që e orientoj. Do t'jap një shëmbull. Një shëmbull shumë interesant. Ka qenë më e vogël. Shumica prindereve kur fëmija është 12 vjeç, 13 vjeç, gjithë shohë një film, një qift që puthën e këto, shumë i zëtë mbjullin sytë e këto. Pa, në sikur shumë i bje tjetër, pa. Tipike që ndodhë. Po, në ka ndodhë. Edhe Kristina Vogël mbjullin të sytë e këto, ja, babi, në gjë, ato të dy po puthën sepse janë të dashuruar. Pra, një mashkull puthet kur, pra ti e puth një mashkull kur je dashuruar me të. Pra puthi asë njëherë nuk i petë kotë. Pra, në këto, ato fragmente, ose një tip vajze që unë e shia në një emision, e amplifikoja me zë të dëgjote që, pra, një vajze fort, një vajze me këmë tokë, një vajze që
di se çfarë do, pra një vajzë që mbron të drejtat e veta, të mos presi nga një mashkull, sepse është një mashkull, po ka dhe e forcën e vetë, ka dhe ajo ato... Shumë e vërtet. Dhe, pra, unë të vjen keq, të vjen keq që s'të kanë ndjekur hapat e tu, sepse the që studion për Finance Bank, apo jo? Po. Keq më vjen, ndë një herë më hetë këshu si... si me kujnë, dhe më tanë që... Jo mua, po kur jemi në ambiente, kështu, ja, babi nuk donde, babi nuk donde. Po, unë mendoj që Kristina ka shumë që e fartin, e shumë e dhënmasartit. Një ndër artistët e saj që e preferon është Ariana Grande, me atë e ka kështu atë, dhe më thënë. Më pëlqen kjo gjë, sepse pëlqen dhe artistë shqiptarë, sigurisht, po aty, ke kjo muzika amerikane, sikur e gjenë më shumë vetën. Unë mendoj që nëse do e dashëronte fort këtë gjë, do më kërkonte me ngulm. E ke lënë të lirë. E kam lënë të lirë, e kam lënë të lirë. Edhe shumë supportues nuk kam qenë. Ke një pseudonim ose një mënyrë komunikimi të veçantë me Kristin? Një përkdhelishëm. Një përkdhelishëm që ju mund ta keni gjatë ditës. I them Kiki. Ajo nuk do më dhe kur i them Kiki. Është rritë. Po ajo ty të thot në një mënyrë të veçantë? E ndot Oba. Kaq. Kaq, shkurt. Obam. Ndo njerë këmë thët Gendi, them unë mos më thua Gendi. Pa është kritike ndaj këngëve të tua? Se për këtë jam më kuriozon. Me thënë të drejtën, nuk është se dhe më thënë jam marrin penjimin, dhe më thënë të them që dëgjoje, jo shumë dhe më e të bërë Kristit, sepse shikoj që është me mësimet, shikoj që në base aty është duke qatuar me miqe, me shoqe, me shok, dhe kështu që nuk është se nga po një këngë për të ke shkruar gjatë karrierës tënde që mund mos a ke shkruar eksaktësisht, kam shkruar një këngë për Kristinën, po një këngë është bërë vjet, më duket, pra për vajzat është kënga, kur baba i marton vajzën me aktorin, me Amardën edhe me Bujar Sqerio. Bojari ka bërë, është pjesë e klipit, është një këngë për kur babaj marton vajzën, edhe të betohem që kur e kam shkruar të këngë, edhe kam nxjerr lot, se mendoja Kristin, dhe më dhe me dojë Kristinën, dhe më dhe në kur... Kur tje dita e saj me lukë. Po, Gend, në këtë dhe një rëfim ndryshe... Jo, kismet, jo, se urrit, goca. Në këtë dhe një rëfim ndryshe sot të jetës, vërtet ishe shumë knajsi të të kishim në studi. Rej, të falenderoj që më ftove, e një djali mrekullueshëm, një artist që për mendimin tim më pëlqen që je konkurues edhe ke ambicje, vazhdoj atë që ke nisur, se me dashuri gjithë shka arrijet, falenderoj dhe juve. Knajsi, ishte shumë knajsi, ishte shumë knajsi. E mbyllëm dhe këtë javë, Romina. E mbyllëm e premtes, më besohet. Se si fluturoi kjo javë, nuk e di. Nga ora 7 që nisëm, dhe sot, dhe tani që është ora 9, më duket kur ka kaluar një javë. Tipo, se po duka që është gjatë sot. Po pse të duk gjatë sot? Nuk duk gjatë sot, ishte një, nuk e di, rëfimi i Gentit, u futa në një botë komplet tjetër, më kaluan shumë marë. Ajo është tjetër gjë, të lutëm tani, po kishte vazhduar ai me këngët e veta, kushe ti ku do ishim, do vazhdojmë akoma. Ta ditës për sot dhe shpresim të jetë një nga ato receta që ty frymëzoi që gjatë fundjavës ju të ikni dhe të zgjidhni vendet më të mira mbase për të konsumuar diçka, të ikni me familjen mbase një piknik jashtë Tiranës. Koha do të jetë mirë, kam përshtypjen, kështu që dëgjoni Krenarin, inspironi dhe fundjavë sa më të bukur. Fundjavë të këndshme. Mirupafshim. Kalofshi bukur. Të dashur miq, ka ardhur momenti për të gatuar së bashku. Unë do të bëj një fërgesë Tiranë dhe një fërgesë me speca. Pasigas. Ja për dashurish, ne të gatuajmë sot një fërges me mish, që fërges të rohë, dhe një fërges me speca. Me një lapsen letër dhe shënohet këto i me dhe duhet qenë, domatë fresë, sërës domatë, shmajdanos, mish dhe speca. Ja, pa shumë pa gjëllet dhe ne do të vendosëm si për bukës dhe dhe shqipsegrim e një pjatalsë. Fërgesën e spesat dhe fërgesën me njëshë. Atërë,
Și noi, că tot de mie ce s-a părtat, de aici era mai mult să simt în gătura. Nu fie de fara, pe cei de mici, normal, dar am fost în tap. Normal, nu ți-o văd o cumpăs, de mie de sara. Păzătirea. Thank you.
kam më nësjeli. Dhe, ku të duha me, ndaq dhe dhe me mish, ndaq me spece. Gjela është penisë. Tigarën tjetër, qërë pudra dhe tashi pa umbër kofi dhe me radhën tjetër të punës marim mishin e viqit e presim. Ja, e presim kubiket e vogla, është një mishin stazhënuar, ka qenë në kryp, më falje, ka qenë duke u tharë dhe nuk ka nevojë për të zirë, është pjesë e muskulit. Presim kubike, ndërkohë qepët përbohen. Edhe pak. Pjesën tjetër që nuk duhet të heqim këtu. Ndërkohë e kemi lënë mishin këtu. Përzijem qepët. Dhe fillojmë me qepër dhe hudhër. Ndërë shtojmë mishin. Shqim vëndin dhe fillojmë me specat. Ndërkohë bukur. Bukur ne kemi duke u thekur. Me zjarëtën e dashur. Dhe fillojmë me specat. Specin e kuq. Eqim farat. E një shqip, marrëm e spesën tjetër, nërko marrëm pak spes djekës, pak meksikane, edhe e ka ordisë mirë, këtë edhe me qepën tjetër, e presi sa më imë të jetë e mundur. Gjusë të njëra e gjusë të pjetër. Në fërë. Në fërë. Mosu nga troni, jemi duke bërë dy fërgesa, fërges me mish, tironet dhe fërges verore. Kemi edhe qepo të hudrat në fillim, tash më ka filluar me speci. Spec të kuq. Shtep. Marim specin e shqip. Specin shqip.
Shtem spesin e shqip tjetër. Ate. E lëmë, e lëmë e zjamëm. Mai avem spesim tjetër. Shfizem zërcim që t'i gane ka. Shtep. Не годяться. Тут є спецер на чепу. Спагетти Вероли. Тебе. І пози. Десь на чепа тут треба дні. Не дорого, що ми маємо домати. Домати поджем. Ja, për shefin tim, një fërges. Produkte shqiptare, për gjithë e miqë, gatuar me produkte shqiptare. Të serave tona, në Tiranë ka serat të mrekullueshme, në përrethinat e saj, dhe ne i marim dhe gatuajmë këtu për një zonja e zëtërët. Oke, okay, ndëshem e një. Një hudes. Ndërko, marim domatën tjetër. Dhe domatët i kemi gati. Salsin domatës i kemi gati, kemi dhe erëzat e freshta. Ne i shtojmë pak vaj hudrash. Shtojmë së rishtë dhe pak vaj hudrash. Qepra, u tret qepra, komplet. Kjene, kjene. Ndërko, shtep. Domaten, një pjesë të domatës. Shtep një, salc. Ndërko, qovë dhe bukën, buka dove pak, hapë temperaturën, dhe përzi, përgjesën me mishë mund të avendosë dhe në furë, për asturi se mishë është i stazhënuar, nuk ka në vërë për të zirë dhe vjerën tjeshtë përgjesën. Më falë të vjerën tjeshtë gjizët. Ndërko, që më dhe, speci, jabër, edhe, përgjesën tjetër, shtetë domatër, domatër fesër, pak sajtë domatërsh, Ndërko,
shqire e vëndit. Shqoza. Arde. Ate, fikri zjarën, fikri zjarën tjetër, i le për 2 minuta së rishin në desa për të shqipë ndër. Ja, dhe, të rinë me nëzëcime e tyre, dhe da shumë ishë. Speci do jetë pak i fortë, mos të ndema të shqie në specit, me gjizën, do t'i nëzirëm lakë shtire, do t'i nëzirëm të gjitha së bashku. Në recetat e mija, dashur miq, është procesi teknologjik që më dallon nga gjithë tjerë pasi në shkollë që unë kam bërë, kam mësuar zgjidhjet, proceset, skuqjet në kohën e vetë, sa duhet të rinë ato dhe të gjitha me radhë. Prandaj, qëndroni në shoqërinë time, në anën të premte më shkruani çfarë recete doni që unë t'ja gatuaj, në rast se ju keni dëshirë mund të vini edhe këtu, të bëni pjesë e programit tim, zjom në MCN gatuaj me Shef Krenarin, dhe ne ju dhejni pjesë e këti programe. Dhe vërtet do shikoni që çdo gjë këtu është drejt për së drejti pasi në lojtë truku të televizit. Atere, pasi unë pastrova dhe vëndër e to, këto po pushojmë pak dhe unë do grijmë pak majtanozim. Marim majtanozim. E vërra. Majtanoz fantastik. I freskët. Dhe është në fund fare. Dhe këtë e me gjela, sërështë. Qep hudra, 5 dik, domate freskës, salcë domatesh. Qep hudra, 5 dik, domate freskës, salcë domatesh dhe dhe spec, fërges verore, fërges vernish. Ndërko, marë gjizëm. Shtetë gjizëm. Atër e hejtë sërishë në zjanë. Dhe që bërë. Merë me fërgesën e parë. Shqipra speci është i fortë. Da shumë iqë. Speci është i fortë. Kanë ato korekte miqë, mas jedhe në gjizën e lënë. Pa e nuk hahet, nuk ka të shqie perfekte. E dhe në këtu, fede me mishin tjetër, me fërgjesën me mishin, së thash me mishin tjetër, fede me fërgjesën me mishin. Fede dhe e përzien dhe të dhe e lëmë për të zirë. Ja, pra, këtu e fërgjesat për qefin tim, dhe kjo është fantastike për me një gotë rakim, me një gotë verë, ose me birë, me pak bukë, pasin e të mbydhim kamrat, me pak bukë kërce, që pa dhe buka, që si është bërë. Do të hapë në maksimum tashme. Ate, dhe shëvëndet. Kujdes. Fikim zjarët dhe majnë e fikës. Shtë e pak vaj hudrash.
pasi fërgjese ha shumë unë. Do të alisim të pjesë për gjithë ju miqë me pak vajë hudrësh. Shumë për. E përzim, fërgjese me speca dhe fërgjese me miqë. Ndezim zjarët të dyja. Atër, fshim dhe vënde, e që më gjerë që më gënduan. Mirën. Atër, më këtë e së marim tapetin. I fikim sërish dhe ndesim edhe njerë më fund. Marim, pjetancën. Marim pjetancën. Shohim bukën. Dëvë dhe pak. Marë pak faqin. Ne është bërë për ju mishë, ne është bërë shumë kapim gjyrat me dorë, sigur jemi në guzhinën e përdiqme. Po në televizion duhet kesh pak estetik. Po nga kjo rutina që ne gatuajmë, komunikojmë me ju, më duke si vete, sigur jam në guzhinë, më duke si gjyrë naturale që më bërë, po në vërtet nuk duhet të kapim gjyrat me dorë, duhet me estetik pasë televizioni, dalon nga guzhinën e përdiqme. Po nga që është bërë, kam që kam vitet tëra që merë me televizion dhe duke i provuat në një gjithë më rëshket ajo që nuk duhet të aprovoj. Por ju duhet të kuptoni se pasi në këtu nuk bëjmë truke televiziv, jemi të drejtë për drejtë, ku zbatojmë procesin teknologjik të çdo gjë, gatujem ashtu si duhet gatuar. Dhe në këtë minuta që produksionin në jetë mundësi, që unë jam pranë ju, me i vete mija, unë gatuje ashtu si duhet gatuar, shko bërë. I kam ndezur dhe i kam e. Gjiza do të nëzirë komplet lagështirën e vetë dhe i ndyra do të dani si për e mishë. Ndërko bukët, jem dhe për që e vetëm. Tashpër, ka arë momenti që ne ndërshtojmë majdanozin. Fikim. E fikim dhe të, dhe fshim vëndër. Dhe këshu, ama shafash, bëjmë gati për të servidur recetat tonë. Atere, për gjithë ju mi që nuk nga këndin dhe u që nga fillimi, kam bërë fërges me mish Tironën dhe kam bërë dhe fërges me speca verore. Procedura është e njëtë. Kam marë një kokoqep të madhe e kam darë në dy pjesë. Gjysmën e kam ngrirë, dhe e kam vërë në tigan me hullu me pas 5 djetës, gjusë më tjede kam grejë dhe kam vërë me tigan me 5 djetës me hullu. Kam fillu të kërë kaordisit të dyja qepët. Ndërko, masi kaordisit të dyja qepët në dyja anët, në njëra ola mishë, në një tjede ola specet, dhe fillu të kërë kaordisit të unë u syrin tuaj. Më pas, mëra domatën e freskët, e grive domatën e freskët, tre kokët domatën, gjusë më në ola të specet dhe gjusë më të mishi. Dhe pas i kam edhur të dyja këto, kam zirin dyrën, dhe më pas kam mështuar gjizën si që jeni duke e parë. E kam figu dhe kam dezu disa erë për asyri që lagështi, që pasi gjizat të nëzirë, komplet lagështi në vetë. Nërko, të marim dhe bukën, që e kam vendosur në fillim farë me vajë udhërash. Fikëm. Dhe... Atërë, me kujtës. Dhe ndosim të parër. Marim të pak.
Kërkes. E leu këtu. Na djegin. Kërkes me mish. E leu me tu. Atër. Me kujdes. Me kujdes, vendosë kërkesën me shpeca. Dhe më pas kërkesën me mish në ketë. Me vëdes, vendosim. Vëdesim këtu, vendosim të këtu. Dhe dhe tjetër këtu. Që bëjmë darin. Nuk është shumë pjatë estetike, por është një pjatë e shishme, për gjithë jo miqë. Shtojmë pak vaj hudrash. Dhe pjata e onë është gati. Kjo është pjata që unë sot përgatita për ju zonja zotri, Fërges Tirone dhe Fërges me speca, takimi jonë një razë dhe nëse dhe nëse me të akumë që një tjetër zetë. Mirë pafshim.